Mirëmbrëma publik i mrekullueshëm, faleminderit shumë që na keni hapur dyert e shtëpive përmes televizorit, pavarësisht se sa i madh është. Uroj të dukemi mirë dhe uroj t'ju argëtojmë shumë sonte. Faleminderit shumë që jeni pjesë e këtij spektakli televiziv i cili provon për të tretin sezon radhazi të jetë një fenomen i vërtet në Shqipëri dhe jashtë kufive. Sonte, shumë për të folur, pikë së pari, a ishte lidhja e Heidit dhe Romeos një skem, ndërkohë i zgjedhur nga Sovrani me vot, lideri asaj shtëpie momentalisht Jetmiri nuk respektohet nga ata aty brënda, po ashtu një befasi e jashtëzakonshme për Ilnisën, e cila sot feston ditëlindjen. Një surprizë shumë e bukur për Julian, një letër dërguar nga vajza e saj e cila jeton përtej oqeanit, si edhe shumë debate të tjera. Ndërkohë, doja gjithashtu t'ju thoja që të merrni ofertën e këtij 20 vjetori të Digital me ulje çmimesh deri në 40% bashkë me Big Brother VIP të përfshirë në paketa 12 mujore, familjare dhe premium. Për këto, shqip, spektakle, sporte dhe çdo gjë tjetër vetëm në Digital. Shkojmë në shtëpi tani dhe i themi mirëmbrëma yjeve tan, mirëmbrëma yje! Mirëmbrëma, mirëmbrëma! Si fillim një herë, po ja u them live edhe një herë me qënë se vazhdojmë të jemi në këta atmosferën e ditës të gruas, gëzuar për gjithë juve zonja dhe zonjusha aty brënda. Faleminderit shumë që na e keni bërë një tjetër edicion të vllajt mas, njohim gratë për masave të jashtëzakonshme, jo vetëm kur vjen puna tek talenti dhe artist lëku, por edhe kur vjen puna tek e bukura që ju keni brënda. Faleminderit vërtet shumë, jeni shumë të bukura brënda e jashtë sonte. Ndërkohë, do doja shumë të përshëndesja dhe pjesën e djembe, të cilët besoj i kanë shërbyer vajzave. A? A Juli? Është e mundur. I keni bërë të djerë kështu si princesha. I keni bërë vërtet apo tallesh? Po ja, pyeti me radhë, ja. Ej, vajza, kujdes me përgjigjen, ëh, se... Bardhi ndërkohë sot ka zgjedhur të kuqen e dashurisë. Bardhi. A pa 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 pa. Okej, okay, ulemi, rehatohemi. Më tregoni pak si ka qenë kjo javë. Julia, po më thuaj lal. Siç e shef, unë jam veshur me një këmish burash. Po, që të shkon shumë. Faleminderit. Por ideja është produksioni e ditë për ta bërë të ditur edhe për tjerët. Unë kam pas një fustan i cili ishte në mbështetje të prapë të grave, aha, që është penguar nga produksioni me të drejtë se ndoshta ka pasur fjalë të cilat mund të deshifroheshin si kode, por qëllimi s'ka qenë ky. Dhe unë zgjodha të përshtatesha dhe për të thënë që ne mund të rim dhe në majtë të takave, pa e humbur feminilitetin ton, t'i përveshim edhe mëngët si burrat, të rim edhe të lyera dhe të palyera, të rim dhe të dukemi prapë shumë bukur, me gjithë rrudhat tona dhe syve ndoshta të nxirr poshtë. Dhe ndërkohë dua të këtë fjongon e kuqe kam vënë në kujtim të gjitha atyre grave, vajzave, motrave që u është marrë jeta nga një dorë kriminale e një burri. Bravo. Faleminderit shumë Julia për këtë mesazh të bukur si shtie the. Faleminderit. Nuk kam se t'i shtoj asgjë këtyre fjalëve të mrekullueshme. Dhe në fakt kjo që the ti, mendoj ky është feminizmi i vërtet, pa egzageranca të natyrave nga më të ndryshme të kohëve të fundit. Ilnisa, gëzuar ditëlindjen. Faleminderit Ledion. Faleminderit. Si ndjehesh
Po, mirë, mirë. Juli sot më bëri një mëngjes të shkëlqyer, një atmosferë rënë shpinga. U ruan të gjithë. Po, po, më ruan, më ruan. Pa përjashtim. Përveç Rikes, e cila në fakt më tha diku nga fundi, po çon çika kjo. Po, bëjnë fund Rike. Rike, po pse nuk e urove Ilnisën Rike? Nuk u bashkua grupit, nuk u bashkua grupit për të kënduar, në fakt. Për të kënduar ku keni kënduar? Ne kënduam një shumërime për ty dje, po ajo është Rike, këndoja këngën tani, këndoja këngën tani a cappella. Jo, ndje vetëm ti them që qofsh gjithmonë e lumtur dhe u bë 100 vjeç, tani unë s'do zorrit këndoj, kam gjësi deri në darkë. Më pëlqen ky hendeku juaj i cili nuk do të mbushet, besoj për sa kohë të jeni aty brënda, interesante, interesante. Heidi! Po? Si e ti? Mirë, faleminderit, mirë. Mirë duke, si njeri që sa po është ndarë nga i dashuri? Jam okej. Romeo? Po? Edhe ti mirë duke është. Duhet, po, duhet, po duke më shumë mirë jam. Në rregull jam. Nëse është ndarje, po mendoj unë se jemi mirë, jemi mirë. Jo, si ke kaluar këto ditë seriozisht? Shiko, është pak unë kam thënë dhe në konvencional, është pak e vështirë kur je këtu brenda me njeriu që se diesh ajo ndjesia me njeriu që do edhe ke pas të konfliktet. Edhe pasaj largohesh, e kërkon me sy, po del dhe po nuk e kërkove, del para. Është pak e vështirë, nuk është si jashtë që ti do thjesht të shkputesh edhe thjesht largohesh. Këtu nuk ke ku largohesh, këtu janë 4 mure që të mbajnë lidhur të brënda. Tani, ju jeni ndarë përfundimisht, si që dhe banorët aty brënda e kanë parë të martën. Diçka që, me thënë të drejtën, nga një pjesë aty brënda është kuptuar ose mirë kuptuar, një pjesë tjetër kanë pyetje të shumta, të cilat i kanë bërë kryesisht larg jush. Komente në lidhje me raportin tuaj të këtyre 50 e kusur ditëve. Dhe do doja të shikonim këtë klip dhe më pas e komentonim të gjithë së bashku. Jam mistratia dhe jam kundër të gjithë tratarve të kësaj shtëpisë dhe njerëzit të ligë të kësaj. Heidi më hodhi poshtë për një gjë totalisht pa lidhje. Duke shikuar pjesën e lojës, unë të shoh në argument ty më të fortë se sa ai. Pse është e gabuar kjo? Dihet që unë do më jarë di për një kompliment që i bëra, më hodhi poshtë dhe zgjodhi Romeo. Dhe tani unë shoh Heidin që ka bërë pothuajse të njëjtën gjë, por për një situatë asaj nuk i pëlqeu, ta hodhi poshtë gjithashtu dhe Romeo. Shof Heidin që nuk është aq e mirë. Ai ka larguar mua. Prate është shumë më mirë me qenë çift. Për ty është shumë më mirë mos me qenë çift. Unë atë nuk e kam pa kurrë në prizëm loje. Për mua ka qenë kurrë lojtare. Romeo, kur ka qenë grindja e parë, ka qenë i mërzitur. Këtë radhë kam parë rahat. Lediona ka i dyshim që ju nuk jeni ndarë, po po bëni një lojë. Por e vërtet është që nuk po bëjmë absolutisht një lojë, thjesht është situatë e vështirë të mrena. Po pse e ka që qeti? Të vështrimi im është pulsantje. Fiksimet që i kanë hi për dyshimet e unë, që unë du me jafu. Në ka pa pasaj gjithmonë me dyshim. Në fillim, Romeo ishte i preferuar. Dhe Heidi besoj se e ka pak të gjë dhe mundohet t'i afrohet njerëzit që janë të preferuar. Në këtë rast është afru me Romeon. Ato kanë filluar një romans dhe ka dashtë dëshë të përfitoj nga kjo situatë. Ishte romansimit, kur e dëgjuam Romeon si fliste, edhe ti veti the, okej, okay, ka drejt. Sepse në atë moment nuk du me uzi para 3 milion njerëzit. Nuk është lojë pas për mua. Po, pra, nuk është lojë. Nuk është lojë. Të ajo që thatë pas klimit, as i gjë s'kulturë. Sepse ti nuk e pranon që i ke ndryshu dhe më duket si kur nga budalajë unë. Qa fokusit bëj mëmo? S'kam fokus të asipon tjetër. Që arriti, në një moment që ishim vetëm kejtë u bom toksik, ishim më besim të njëri tjetër, fare. Ti mirë, po së është ndarje, zemë, kjo është tjesh në që ndonë në gjithë shiftet. Ndarje që e ma dhe ndarje... Da jo doli dhe vetë e preferuar. Duket të pa nevojshme të kishtë me Romeo në krah. Da jo është mirë, unë jam mirë dhe po mundo me zeri studiu situatën dhe me rikriju situatat e mija. Kjo është momenti. Po loj, mërë vetë. Në një martë një duket kush është i lëmtuar edhe kush është, po okej. Dhe nuk mundet që Romeo tjetë i tjilë tani, ose është tiro dhe tani, ose nuk e di. Shtë si shok tani, apo jeni pending? Nuk e di, unë s'boj hapë, po e?
Po mundoj ta më bëhat. Çe të presësh kohën me ti? Ndi, jo. Do e kaloj. Po deshi me i ty t'lusin. A, shuta. Bravo. Do shaj me ndon beten dhe më të fort se Romeo, që pse t'luftojun për këtë djallë? Pse unë s'kam më nevoj për këtë djallë? Do t'ne van pikon sot. Po pikon në vëllu, që pikon do t'ushtë? Në ato më bete dhjetë në takë shumë, duke i thëllë logaritë tjene. Qa logaritë? Gjerat e tuaj di vetëm tje, ota. Gjerat e mi e di vetëm unë. Dhe tash që u preve, dje, që tash jemi nda. Pra, se që kujti që jep logaritë. Qa ndjen për mua ti, Romeo? Po nuk kam besim dhe në tjene. Dhe me primi që ka bërë. Që unë shof Hedin si si një person që sa i prishën pak interesat, tak, të këthem plakën edhe nuk i intereson si shumë, përveç se loja asajt dhe situata asajt në shpi. Tu as të shfajsoj vetëm, as të bëjti me faj. Me gjira që janë. Me shë ndjesi që e kam. Që më bëjti, ndjesin tjede. E qartë. Kaq. Nuk ish marrim dot njëri tjetër, flasim, e suportojmë njëri tjetrin dhe pse ka ndodhur ato që ka ndodhur. Ajo e bën këtë gjë për kamerat. Don patjetër të bi në sy që do thot o un o Romeo në këtë shtëpi. Francesca on fire, duket një deduksion logjik interesant për të thënë më të paktën. Romeo, nga kaq sa pe nga komentet e bashkëtuesve të tu brenda shtëpisë, si e shikon situatën? Se di unë jam pa fjalë. Nuk e mendoja që ishte kaq ky diskutimi dje, nuk e mendoja që ishte bërë kaq i gjerë. Edhe nuk mendoja se kishin folë kaq shumë për mua dhe për Edin, sidomos dhe në prezencën e Edit. Thjesht, dhe ta ato fjalet që unë i thash Edit sot, u bazova tek ato që ka unë dëgjova, po gjërat pas kanë qenë akoma më të thella. Dhe kjo është arsyeja pse unë të thash që mos jep justifikime njerëzve, siç po të kërkoni llogaritë janë dark. Mos fol disë, po flasun. Një sekond, mos ndërhyni. Nga ana tjetër, unë e shikoj nga gjithë tjerët shfrytëzim situate për të parë interesat e tyre, qoftë nga juli i pari, që i thotë ai pa ty nuk bën dot ti me pa të bën, nga Lediona, e cila është e merakosur më shumë për lojën time dhe të Edit, sa për lojën e saj dhe në nësjetullën e kujt. Për lojën jetit, më li të flasë më dherin fund. Më li mua të flasë dherin fund. Më li të flasë dherin fund. Më li të flasë dherin fund. Është e shqetsuar më shumë për ndjesitë e mija, se këta më duan më shumë nga që duan unë vetën. Ose kërkojnë sa shpjegime që ti nuk po ja u jep. Unë nuk kam për detyr t'i jap askujt shpjegim për jetën time. Askujt. Përveç asaj vajzës atje dhe vetes time. Asnjërit. Ne ju shohim lojtar. Duhet me mua më linë mbaroj, më linë flasë. Po publikut, Romeo, a i detyrohesh në një shpjegim? Po e video e fundi, qa ishte? Nuk ishte shpjegim? Që shpjegimi do të dhja tjetër, dhe dalë para kamerës dhe them plani këtu të këmua? Situata është shumë... Pra, si përfundim, Hedi, një sekundë, si përfundim, ti e gjykon sjelljen tënde gjatë gjithë kësaj periudhe korrekte? Po? Po, po jo? Po, atjetër që mund të kem gabime, po atjetër që mund, unë nuk jam i pagabushëm. Atere, a mund të më thuash me gojën tënde, cila është arsyeja që ti dhe Hedi nuk jeni bashkë, dhe pse ti nuk i beson asaj, do me thënë, nuk i beson sepse Hedi e ka mëndjen ke loja, nuk i beson sepse Hedi nuk ka ndjenja për ty, në qa si beson, këtë dua të kuptoj. Ok, bëjmë dhe njerë analizën që bëjmë të martë. Jo analizën, tre fjallë janë më burë. Ja shpjegova dhe Edi sot në krevat, unë ndjesin e kam me Edin, po e kam lëmsh me ndjesin tjetër, ndjesin që nuk i... Nuk i besoj këtu brënda. Nuk i besoj këtu brënda përshka këtë gjithë veprimeve, përshka këtë kam dalë në konkluzion. Pra, e shikon më shumë si lojtare, se sa si të dashurën tënde, këtë pëthua. Mos besimi të kalon djenjën, kjo është
Kjo është ajo, po, e shikojmë shumë si lojtare, sa të si dashëm. Pra, kur peshon lojen dhe kur peshon lidhjen, thuaj që Heidi po jep më shumë pesh lidhjes. Dgjoj, dhe nuk ka asgjë të keqe të shofi lojen, se nuk dua... Jo, absolutisht asgjë të keqe, thjesht dua të kuptoj. Pra, në këtë rast, po thuaj që është diçka që aty brenda ju pengon për shkak se loja është në mes, sikur loja të mos ishte në mes. Që nga pse mua më duket sikur po e diskutojmë sy të gjithëve, hajtë japim zgjidhje Romeo dhe Romeos dhe Edi tani këtu. Po nga që ka ndodhur brenda Big Brotheri duhet ta diskutojmë. Kjo është po bëni sepse jemi reality show, po kuptoj edhe ndjesinë. Kjo thyerje ka filluar si tek Pulsandi dhe unë kam menduar që duke pas mua në krah dhe duke pas që unë jam me nerva me x njeri, të pak të mos ma sill afër. Edhe mos qesh në momentin që unë jam thjesht e sill afër edhe qesh ajdi qeshim. Nuk e ka superu kur atë moment. Dgjo, nuk është e superimi, thjesht po flas. Nuk është tek superimi aty momentin, sepse unë kur jetë gjëra mbas shpine. Po pra ty të është dukur komenti i Heidit në ato momente si një lloj tradhtie ndaj teje, komenti pas asaj situata me Franceskën, pas situatës me Franceskën, situata tjetër që un po jap më shumë se ty, dua vëmendje ndërkohë që un jam i gjithë aty e them çao do më valla. Romeo, si e mendon këtë gjën që thot Franceska që Heidi në momentin mos e vazhdo si pyetje, nuk e besoj fare Franceskën. Absolutisht, okay. Jo, bile, mendoj se është një përdorim situate, si që jam munduar që të gjithë të tjerët, as njëri të brënda nuk i ha, as për mua, as për së vajzën. Pra ti mendon që... Ata që kanë folë atje, as njëri nuk i ha, as për mua, as për të vajzën. Të gjithë e përdorin atë situatë për dalë këtu sot. Nuk ka lidhje. Jo, okay. Jo, s'dalim ne këtu. Heidi, qoftë Lediona, qoftë Franceska, qoftë të gjithë. Heidi, si e pe ti klipin? Si e pe ti klipin? Po, po ty... Kush? Heidi. Ti. Heidi. Ti Heidi, po. Po, atëherë, aty unë doja vetëm me thanë një gjohë që unë nuk jap llogari asnjë riut këtu. Po të kishim këto e din shumë mirë gjithë, si e kam tipin, unë nuk jap asnjë riut llogarishte. Po mirë tani, Edi, në momentin që jetoni aty brenda. Po është llogari. Edi, në momentin që jetoni aty brenda. Më lësoj ai mua dhe jo unë atë është llogari. Okej. Ti mos më ndërpre mua. Okej, ndjes. Okej. Ishte thjesht një gjatë gjithë kohës në këtë shtëpi është normale që bëjnë edhe pyetje, edhe është okay, edhe ma kam bërë shumë herë dhe në një moment që u shkoputa nga nej, thash të bëj çik muhabet edhe ma pyetën sepse isha faktikisht ai muhabeti edhe më shijoi sepse sikur duke folur ma heqja te konfuzionin edhe më pëlqeu unë nuk po jepja llogari njeriu, ishte një muhabet shumë bisedë normale. Po pa tendencë nga anë këtyre apo jo? Ja? Pa tendencë nga anë këtyre apo jo? Ja? Lutem, se... ishte për vetëm një moment, nuk ishte me tendencë. Një burri gru, një burri gru, një burri gru. Dhe faktikisht, isha edhe një herë, isha duke mbrojt anën e Romeos, që më thonin që ai nuk vlen, që ai vetëm shkot, edhe gjithë të gjërat e tjera që ja kanë helmu menjen, që kur para të sa javër, se unë këtë teori kam, dhe më thonë analiza ime është që e kanë helmu situatën tonë, sepse ai mu i parë që ka qenë shumë i bukur, sepse asnjë nuk na vinte re. Kupton? Ne e mashim për neve dhe në momentin që dolën pa, filluan gjithë këto njerëz që vetëm flasin edhe filloi dyshimi dhe është okay, kjo dyshime. Për sa kohë mua këta më kanë folë mua, ti e di shumë mirë, okej, ndjes. O Heidi, ju jetoni brënda një shtëpie dhe flisni për njëri tjetrin, edhe ti ke folur për çiftet të tjera, ke folur për Meritonin dhe për Ilisën, ke i kërkuar llogari për Meritonin dhe për Ilisën, pra nuk mund të jemi me dy standarte, o flasim për të gjithë, o nuk flasim për asnjë. Në rastin tënd, ti përse je ndar nga Romeo, je ndar sepse Romeo nuk ta kthen mbrapa ato gjën që ti i jep kanë ndryshuar. Ndryshojnë atë moment me të drejtë, domethënë është okay dhe unë kam ndryshuar sepse është fryr nga fjalët e të tjerëve aty brenda. Teoria ime po, domethënë kush e ka, po e kuptoj, kush e ka fryr sipas teje? Pra kush? Gjithë shtëpia, domethënë në momentin që kush gjithë shtëpia, kush? Kush i ka folur me është totalisht i kam hyrë dyshimet nga unë, sepse gjatë gjithë kohës, në atë subkonshën, sa do ai nuk ndikohet, në atë subkonshën që të thonë gjatë gjithë kohës, që ti
zvlen, ti kështu, ti kështu dhe ai. Çdoj, po pse më ndërpres? Yes, okay, s'po flas valla, nuk po flas. Yes. Gjithë kohës thonë, Heidi kështu bën dy hejda, ai nuk vlen pa te, ti je keq me argumente, ajo është mirë. Gjatë gjithë kohës edhe un kam ndjeshur, në ato momente ai ka ndryshuar. Edhe çdo gjë që un thoja pas se u shifte si dyshim, derisa ky dyshimi u bë maksimal dhe me të drejtë, është okay. Nuk e di, mundon të jemi larguar se mi përgjigj pas kësaj pyetjes. Më trego pak, të vërtetën, këto 4 ditë që ti ke qenë e ndar nga Romeo. A e ke jetuar më mirë atë shtëpi në krahasim me ç'ke jetuar 4 javët para ardhse? Jo, kam qenë keq, por është okay, domethënë superon, nuk është se ka vdek njëri, kështu që do kaloj, e respektoj gjithë idenë e tjerëve dhe nuk e respektoj idenë e Romeos. Mund të them diçka Lidion? Jo, një vetëm të kthej një përgjigje një son, vetëm kthej një përgjigje ka dy me mua, prit. Un do e respektoj gjithmonë situatën, është normale. Është okay që ai të ketë dyshimet e veta, edhe ka jeta vazhdon, domethënë këto Francesca. Mund jo një sekond të them vetëm një fjalë, një sekond. Po Romeo, çfarë do thuash? Nuk dua të them një gjë më qenë se jam pjesë e kësaj gjëse. Po, e patë kohën tënde. Po, vetëm një fjali. Mua sa më shfolur për Heidin, dhe mba shpine, më kanë kapur dhe në cep, dhe unë kur nuk jam dikuar të kjo vajza. Për kundra zi, ka menduar që tani është momenti që duhet kesh më shumë besim të kjo vajza. Mua më ka thyer veprimet, më kanë thyer veprimet e Heidit. Jo njerëzi që mua më kanë folur për Heidin. Njerëzi që mua më flisin për Heidin, mua më bëni më të fort të Heidi. Nuk ka lidhje që mua më kanë folur të tjerët dhe kanë dikuar të këtyë. Mua këto gjëra vetëm bëjnë më të fort, nuk më dëmtojnë tek ty. Sepse këta që të gjithë e shohin që unë jam më i fort me ty. Dhe prandaj e bëjnë këtë gjë. Unë të ndikojmë për këtë gjë? Pra ti po thuaj që nuk të ndikon absolutisht Juli që thotë që Heidi është më e fort në argumente? Absolutisht fare. Unë e di arsyen pse e thon, absolutisht fare. Nuk është të ndikuar Lejon. Fare zero. Okej, për arsye që përpara dy primesh, diskutuam faktin e le themi diskutimit sedrës tënde që ishte prekur për çështjen e si ka mundësi që asaj i thonë. U preka me reagimin e Heidit, nuk më keni kuptuar, u preka me reagimin e Heidit, jo me fjalët e Franceskës. Ato janë fjalë që unë i kam thënë për ditë. Po çfarë reagimi do duhet të ketë Heidi? Duhet të thotë që e keni gabim? Jo. Po si? Pse nuk e shoqë sot me Franceskën? Ma ktheni përgjigje. Nuk ka lidhje kjo me asgjë. Sepse kjo është Franceska. Po nuk ka lidhje. Sepse kjo është Franceska, si s'pas ka lidhje kjo është Franceska. Ç'i lidhje ka Heidi ka jetë në Sajmer në kësaj shtëpi? Sepse kjo ta futi në atë moment, mo. Un ta futa. Të lasi pe, mo. Okej. Ja jetu ja fut. Të lasi pe, mo. Juli, po para se të shkoj ke Franceska. Juli, ti ke thën që në një kuptim Romeo ndihet si mbas Heidit. Pra, është çik. Kam thënë, është çik çështje sedre, është çik çështje më mirë bashkë dhe për Heidin është më mirë vetë. Për mendimin tim. Sepse po, këtë e thua si lojtar në pikë si lojtar gjithmonë. Sepse unë e para një herë më vjen keq që është keq kuptuar si situatë, as e ka marrë njërin pyetje, as e ka ulur njërin bankën, a ka mundsi, as e ka ulur njërin bankën atë akuzuarve, thjesht ishte një bisedë që lindi krejt papritur, pas një gjë. Dhe kur të thash, dhe ty, isha dhe ti aty, dhe mos e mohokte. Po, dhe vazhdoj si bisedë. Një sekond, dhe të thash, mos u shqetësoni për këto pyetje, sepse këto pyetje po qarkullojnë gjithandej. Po, sepse ti e di që do dilin këtu. Sepse ti e di dhe kjo bashkë do dilin këtu. Jo, jo, na kanë pyet gjithandej. Na kanë pyet gjithandej, e diti ku na pyet. Ju kanë pyet ju dyve? Po, na kanë pyet marrë neve, po patjetër. Si e mendoni, si se mendoni dhe kemi drejtë të japim mendim për njerëzit me të cilët ne këtu jetojmë. Dhe e para më keq që e ke marr ashtu, edhe po ta kish marr nuk s'ka asnjë problem për mua si dush. Vazhdoj mendoj ti sot më në fund sapo pranove që këta gjithë prandaj ta bëjnë këtë se e din që ti je më i fort bashkë me të, dhe këtë ta kemi thënë ne ty që ti je i fort bashkë me të. Pa atë ti nuk je i fort. Dhe këtë e din shumë mirë ti. E para, unë nuk bazojnë të fjallet tua fare, po fare. Këtu ka të bëjt vetë djesia ime me atë gotën. Tu zbet fjatë për lojën. O Romeo. Ju të gjithë e këteni për lojën. O spektakular, më lërë të flasë. Kjo është gjia që ju nga troni, pik. Po për lojën po flasë. Për lojën po flasë. Për lojën po flasë. Në shpinë të ndër ti për qatë të duash. Unë zbet fjatë për lojën, nësë kjo si të ndër që ka i lutë. Për të duash, tu jemi Big Brother. Edhe një gjithë duha ta komplimentoj Romeo. Ta komplimentoj pak Romeo, që më në fund, tha sot, që jam e shqetsuar, nuk i zhe besë për lojën e Heidit. Ta the kështu.
Për mënyrën si po luan. Për veprime. Pa, Romeo është bërë në një mendje me Franceskën. Atëherë Francesca. Francesca dhe Romeo mendojnë njësoj për të. Francesca, ti gjithashtu ke thënë. Romeo, Francesca, ti gjithashtu ke thënë që është tipike. Një moment, ju lutem. Që nuk i ha fare për këtë situatë. E kuptuam, e kuptuam Romeo, e kuptuam. Pra nuk është i shqetësuar për situatën, po e përdor situatën, dakor. Sipas teje është kështu, sepse bazohet në veprimet e asaj, dhe ti po shfrytëzon atë gocën tani. Ti duhet të shfrytëzosh atë gocën. Asnjës do me shpëzu, kjo është këtu vetë. Një moment, Francesca, Francesca, ka një pyetje, ti ke thënë që Romeo nuk mund të luaj i vetëm. Pra, kishte, ju lutem, ju lutem, a ka mundësi se po bëhem si polis trafiku, ju lutem, Francesca, Francesca. Po, Ledion. Ti ke thënë që Romeo si duhet gjithmonë dikush, ishte Lisi, pastaj si ishte Lisi, pastaj ishte Heidi, tani që s'është më Heidi, prap do duhet të kërkoj dikë, sepse vetëm është bërbardi tani. Është bërbardi. Sigurisht se mendoj dhe natën për mua këta, ose si zgjumi ora. Ne mendojmë për të gjithë, Romeo, se këtu jemi në lojë. Unë mendoj për të gjithë. Më bëjnë analizën, ora. Jo për ty. Më bëjnë analizën, ora. Analizoj të gjithë, me mendoj për të gjithë. Do një që prap me tjetër. Ky është qëllimi i tyre. Tyre nuk ju han, nuk i intereson fare për marrëdhënien time me Hejt. Zero. Zero, Romeo. Ta merrni një me çifte më. Ma vend di çfarë. Po shfrytëzoj me spirtin më të rrobi në anaçmend. Kjo që del në flet me dhomën e fimit. Ta di gjithë se vendos për mas me sot vajzë se Romeo. Romeo, Romeo e kuptoi, e kuptoi, e kuptoi Romeo që je shumë i ngarkuar. Trupi tyre. Romeo, Romeo. Romeo. Besoj vajzë se ke vajzë shkëlqyer. Nuk besoj se ka në një moment. Besoj, besoj kësaj. Pusho, pusho. Atëherë. Edhe një herë, edhe një herë, edhe një herë. Fakti që ngrini zërin nuk do të thotë që po thoni diçka të zgjuar. Thjesht po bërtiski. Nëse doni të thoni diçka, mund ta thoni me ton të ulur, e kuptoj pasionin tuaj, por nuk ka nevojë të bërtasim dhe nuk ka nevojë të sillemi me një sjellje komplet jo televizive. Francesca, pse e mendon kështu që Romeo është i dobët vetëm dhe duhet të jetë gjithmonë me dikë që të eci përpara në Big Brother? Si fillim Ledion duhet të them vetëm këtë gjë si fillim që këtu në jemi në shpinë e Big Brotherit. Këtu nuk ekziston vetëm Romeo dhe Heidi, kështu që unë do jap opinionet e mi për të gjithë banorët, për aq sa i përket lojës së kësaj shtëpisë. Patjetër, me të drejtë. Dëshurinë tënde që ke ti për atë vajzë, as nuk më intereson fare. Po fondi për veten tënde mos spirt apo nuk ke më çfarë. Nuk ti rri urt se po flasun, nuk të ndërpreva, rri urt. Se ka të bëjë me mua, gjigant, mbarojmë sa lojën. Lojën e secilit banor. Edhe tani un kam komentuar aty një lojë që un kam parë. Unë kam parë të Heidi në ditët e parë që unë kam hyrë në këtë shtëpi, një vajzë që vinte më përqafonte dhe më thonte të dua shumë Franci, të kam shumë gjanë Franci. Dhe unë rash në atë guatë, sikur ishte e vërtet. Po pse, po pse, unë të t'gjova ty, më respekto si që të respektova. Romeo, nëse nuk do t'a t'gjosh, mund shkosh ke dhoma i gjumit. Nuk je zoti kësaj shtëpisë, okej? Shko ke dhoma i gjumit, Romeo, dhe mos e t'gjo. Vazhdo, Francesca. Dhe ndërkohë pastaj ndodhi një situatë papritur që un as nuk e dija që isha bë pjesë kësaj gjës kur un mendoj Heidi e ka parë këtë rast për të shfrytzuar, për të krijuar një skenë sikur isha un tratajer që e tratova dhe u futa në mes të çiftit dhe u bë një diçka që u diskutuar jo vetëm në prime, por edhe deri tani është diskutuar si gjë. Ndërkohë un nuk kam bër asnjë gjë për të futur në mes të kësaj çifti. Interesante shumë dhe unë mendoj që këto të dy po e shfrytëzojnë këtë gjë për kamerat për t'i bërë një show për publikun shqiptar dhe unë i them bravo i qoftë.
Na keni marrë dhe neve të interesuar, për deri në këtë pikë, ne ju a kemi parë, boll dhe vazhdoni loj ndryshe. Ne, pse moj, për ty pari unë këtu, moj, për ty pari me atë gocë, ty do t'jap llogari. Ty do t'jap llogari. Ha, kush je ti, moj? Dimë nga analistë, dimë. Unë nuk po të kërkoj llogari. Në skallat e tribunave atje, ik në tribunë. Po çfarë bën ispi? Çfarë bën ispi? Unë po jap opinionin ti. Unë çfarë bën ispi? Po merresh me mua me atë çfarë bën? Po ti se hapi dhe flot. Çfarë bën? Ne nuk flasim për gjatë. Çfarë bën ai gjithë? Romeo, se çfarë bën Francesca? Ska në shtëpi e gjykon publiku që shikon Big Brother, nuk ka nevojë të thuar se çfarë bën Francesca dhe çfarë bën ti, dhe çfarë bën tjetri dhe çfarë bën tjetri. Po ti je analistë, po të lutem tani analistë, më lutem. Vetëm një gjë të fundit, atëherë, të lutem Francesca, përfundoje vetëm dy fjali, përfundoje. Në këtë shtëpi un kam parë një Romeo dhe një Heidi që vazhdimisht thonë, a di ti se më ke fleti, a di ti që më mos ke shanse të flas. Ndërkohë, dua ti rikujtoj këtë gjë. Ne këtu në këtë shtëpi jemi të gjithë barabartë, okay? Nuk jeni as më të mirë se asnjë nga neve. Mund të nuk më intereson fare. Unë do merrem me të gjithë banorët dhe dua që të stopohet jo vetëm nga ju, por nga të gjithë këtë gjë që unë jam më i miri. Mos merr me mua, a di ti se ti ka mua. Keni dalë të preferuar i Bravo i Çovë, më thoi shoqeti për ju. Po kjo fjali, a di me kë merresh ti, është shumë e shëmtuar. Okej, atëherë do doja të dëgjoja pak opinionistët në lidhje me të gjithë këtë situatë. Është një situatë shumë e komplikuar, një situatë e cila nuk ka ndodhur këtë javën e fundit, rënjët i ka shumë më herët, me uljet dhe ngritjet e veta. Si e shikon të ardhur në këtë pikë? Në secili rast, besoj Ori, Juli dhe Francesca kanë të drejtë kur thonë që Heidi do luajë vetme, sepse zgjedhja e saj për t'u ndarë nga Romeo i jep të drejtë atyre, qoftë në mënyrë jo konsciente. Po. Unë nuk shoh asgjë të keqe që ata të luajnë si të duan, ndaç vetëm, ndaç në grup, ndaç si t'ia doj kokë kraj qefit, le ta bëjnë lojën e tyre, mjafton që ne t'ia kuptojmë, t'ia lexojmë qoftë si lojë, qoftë si të vërtetë. Paktën në këtë pikë duhet ta ndajnë mendjen që duhet ta përçojnë këtë mesazh. Nga prajmi i shkuar të gjithë dolëm të paqartë edhe në studio në fakt, megjithatë hajtë çifti është çift, por nuk morën vesh konkretisht sepse u ndanë. Dhe me sa duket dhe sa kuptoj edhe nga situatat që kanë rrjedhur, edhe në shtëpi banorët, po këtë hall kanë patur, nuk e kanë kuptuar konkretisht a janë ndarë, apo nuk janë ndarë çifti, ose për çfarë u ndanë, çfarë ndodhi. Do të thënë, kjo historia Romeo dhe Julietës, me këtë fuqin madhore që vjen nga jashtë ta ekstraterestët që po ndërhyjnë te çifti, unë nuk e di kush janë. Do doja dhe doja uroja kujdo nga ne që të kishte kështu ndarjesh, kaq të bukura me xixa në sy edhe me shkëlqime në pamje, por ndoshta jo gjithë kemi. Diçka që e ka komentuar edhe Lediona, që nuk e kuptoi se si Romeo është kaq i qetë kursa po është ndarë nga. Tani un Romeo dhe Heidi, me të thënë të drejtën, i kam parë të qetë të dy. Romeo e kam parë madje shumë bukur këtë ditë, pëlqeu shumë loja me plakën edhe me vezët, pëlqeu shumë mudi që kishte në përshpi, pëlqyen edhe gatshmimet që kishin me njëri tjetrin, por njësoj si nuk ja kuptoj dot të qarat të Romeos, kur delisi, kur ka një moment nostalgjie, kur ka një moment emocional, ashtu dhe nuk arrit ta përkthej për masën e emocionit që vjen nga lotët të tij, kur ndahet për shembull me Heidin, se e bëj bashkë me gjitha situatet e tjera dhe nuk e di ku më peshon më shumë apo më pak. Që banorët e tjerë këtë moment ta diskutojnë edhe ta vënë në pikë pyetje, nuk shoh asnjë gjë të keqe, s'ka pse të kritikoj Julin apo Francescën. Jo, unë nuk e kam atë. Pyetja është, ti je dakord me banorët si në rastin e Francescës, Julit dhe disa të tjera aty brenda që mendon se i gjitha kjo ishte një skem e njërit o të dyve për të ecur përpara në lojë, apo mendon që kjo është një histori gjenuine, dashurie që në një kuptim po pengohet nga loja, le themi kështu. Unë mendoj që Romeo mund ta shfrytëzonte këtë moment dhe ta ndigjonte me kujdes Francescën në atë analizën që ka bërë, dhe unë mendoj që nuk ndodh vetëm në Big Brother që të shohim çift të cilët duan të shfrytëzojnë pozitat e njëri tjetrit apo pluset që secili ka për të ngritur më lart. E kemi parë në politikë, kemi parë kudo. Unë mendoj që të dy e kanë shfrytzuar njëri tjetrin dhe absolutisht në mënyrën e vetë të dy kanë bërë analiza të ftohta të ndara nga sentimenti që mund të kenë patur për funksionin e lojës. Do me thënë, Romeo mund të ke dashur që të kishte një partneri në Big Brother për të patur një romancë që do ta shoqëronte, do ta ndihmonte atë që të shkonte në finale, por në fakt Heidi ndoshta i ka prishur
atë momentin se si ai mund ta ketë menduar në fillim romancën brenda Big Brother. Ori, unë kam thënë, mund të flasë vetëm. Mund të ketë dalë pak më inteligjente dhe e pavarur Heidi për lojën. Po Romeo, unë respektoj shumë idenë tënde, me vërtet, dukem evidentemente jam tip që e maskoj me vërtet shumë emocionin. Unë kam qenë shumë keq këto ditë. Kam qenë shumë keq. Por që nuk dua të bëhem viktim në asnjë moment. Heidi, ti nuk do të bësh viktim, por ti në mënyrën se si e bëre të gjithë muhabetin të martë, nuk duk fikë sikur ju të dy s'po e ndani, do të se kush do ditë më viktima nga tjetri. Dhe unë nuk jam aq budallaqe sa që mos të kuptoj që aty brenda kur keni hyrë, të gjithë i keni bërë llogaritë se kush do ishte brenda. Dhe ndoshta ti e ke bërë llogaritur që Romeo ka pasur sa jashtë. Si ishte Romeo, si ishte Romeo, mund të ketë për logaritur, si ishte Romeo, mund të ketë për logaritur, që mund t'i duhe një romancë, se jo. Ok, më vetëm një fjali orë, të lutëm. Nuk e di. Tani, te kjo pjesa, shiko, ja një sekund të ambaroj. Te kjo pjesa, unë nuk kam asë një problem që ju t'a përdojnë një e tjetërin për loj. Po nuk është shumë, o pamirë. Një sekund, e kam thënë këtë që në fillim, por... Do doja ta dëgjoja në mënyrë të vërtetë. Po, pra, e kam simpati, desha ta shfrytëzoj, nuk më pëlqen më, miru pafshi, vazhdo lojën time. Ti rish ti e kënaqur, nuk thjesht, po të them Olit, të them atë që ka menduar në fillim të tani. Nuk e kuptoj se Ori po e than kështu, i bie që nuk janë aty për të fituar Big Brotherin. Jo, pse mund të jetë kryesisht e kundërta? Po si, e vërteta është një gjë që duhet gjithmonë Ledion, publiku e dashuron s'ka diskutim. Po, po Romeo, po të dëgjoj. Unë kam besim te unë dhe unë largohem. A mund ta them unë opsionin? Nuk doni të flas valla. A mund të flas? Mundesh. Kur kam hyrë në fillim në shtëpi, kur kam qenë në shtëpinë time, jo në këtë shtëpi, në këtë shtëpinë që jemi mbledhur këtu, unë kam thënë bashkë me familjarët e mi dhe me Donaldi që ka qenë pjesë e këti formati. Kanë thënë, është shumë e pritshme që unë të shkoj në Big dhe të lidhem. është shumë e pritshme, se njerëzit atë presin nga unë, që unë të shkoj atje dhe të lidhem. Si mund të më ndihmoj kjo gjë mua për shkuar deri në finale? Pyetje për ju. Siç ka ndihmuar fituesin e vjetshëm, siç ka ndihmuar finalistin e parvjetshëm, e të tjera me radhë. Romeo! Jo! Ndryshimi i vetëm mes vjet dhe par vjet është që vjet dhe par vjet ato vajzat nuk ishin kaq opinione sa çka Hindi. Më lejo dhe vetëm më fal. Jo, s'ka më kohë të flas, nuk beson ja. Romeo, dëgjoj. Ke shumë të drejtë dhe konfirmova atë që thash unë, që ju të gjithë keni bërë llogarit. Po ky është një paragjykim që e ngre ti. Ne kur u puthe me Heidin nuk e kishim këtë paragjykim. Na pëlqeni shumë si çift. Po mira, çfarë të bëjnë se ju pëlqen ju të vazhdoj deri në fund. Po tani se s'dini ju ta ndani asnjëri se apo luni, apo luni dhe nuk sqaroni dot. As edhe një nga emocionet që keni, as ti dhe as ajo, pa tjetër që na vë të, na jep të drejtën që të dëgjojmë Franceskën, se e kishtë analizën shumë qartë. Po, të pjesë Franceskën, që do më zëmëra të bëjmë? Franceska ishte shumë i qartë, dëgjojë. Që të bëjmë, unë e kam të bëjmë? Do më kuash pasaj, unë do për qatë të duash ti me këtë gosë. Okej, të dëgjojë pak Arbrin. Qatë të doni, unë do për qatë të Kjo është Big Brother i jotë, unë kam Big Brother i në tim, kam. Unë që prej fillimit këti pëlqimit që ka pasur me disë Heidit dhe Romeos, kam pas simpatin time. Për i të vërtetës, e kam dëshmuar dhe këtë. Po e them këtë në parantezë. Sigurisht që edhe për mua, dhe kjo është mendimi vetëm i imi, kanë filluar dyshimet pak më herët të marrëdhënies së këti çifti. Kanë filluar më herët që kur kam ngritur disa pyetje që në përmjet sjelljes së tyre, unë kam marrë disa përgjigje. Unë e lexoj marrëdhënien e të dyve si një skemë, një skem për të dalë në prime, për të tërheq vëmendjen e publikut. Se pasi s'ka me siq... dalë tjetër në prime? Dëgjo. Jo. 20 minuta, vla jot, së të ndërpreva, të dëgjova ty, i dëgjova tjerë. Ta mbaroj edhe unë, pasaj drejtuesi i emisionit, të dhejë fjallën ty, orit e gjithë me radhë. Pse e them këtë? E them këtë sepse s'pare njerë nuk mund të kuptoj se si kërkon ngushëllim apo kërkon të zgjidhësh sikletet që ke me Romeon tek Juli. Nuk e folë për Romeo, këtu e kam për Heidi. Së dyti, kam parë një ndryshim të sjellive. Në fillim fare, kur doli Romeo i preferuar, pash në ato momente që u qartësua me thik nga Heidi, marrëdhënia që u diskutua si flirt me
Fationin. Aty u pre. Më pas u afrua te Romeo. Pak më vonë pash që Heidi doli e preferuar dhe filloi që të ndryshoi lojën e saj dhe filloi disi të mos i interesonte shumë Romeo. Pastaj ngrita një pyetje, kshu e shoh fundmi motër? Nuk e besoj. Pastaj u ngrita një pyetje ku pyesja se cili ishte lideri ku nuk kishte përgjigje, ama mendoj se sa më shumë se Pulsanti ishte një nga pikpyetjet që krijoi çifti. Unë e di shumë mirë, siç e din gjithë njerëzit, që marrëdhëniet në çift shesin historitë e tyre në formate të tilla dhe mendoj që gjithë kjo marrëdhënie e tyre është komplet e stisur. Pse e them të? Nga prajmi i kaluar u mundova të kuptoj dy njerëz të rritur që nisën një romans, se pse u ndan? Njëri thoshte s'kam besim, tjetri thoshte kam dyshimet e mia, domethënë nuk arrita kuptoj se si dy njerëz të rritur nuk mund t'i japin shpjegim pse u ndan me njëri tjetrin. Kjo është dua si njerim, o, Arbër. O, jo, ma mos na tregone vetë tani që është dashuria, ne dimë që është dashuria. Nuk besoj se jemi nga të marruar. Kur jemi jashtë një zëm që ke. Jo, vite të marrë ka shumë të rëndë vetë tani që është dashuria. Unë kur dola e preferuar, as nuk intereson të fare dhe gjëja parë që mendova ishte sa mirë sepse më akuzonin mua që ju afrova atit se ishte gjoja i rëndësishëm dhe unë gjoja parë që bëra kur bëna i preferuar, shkoj e thasha që mund të merremi bashkë, flasim, sa tashi nuk më akuzon gjë njëri. Edhe direkt ditën tjetër shkova e putha dhe unë ju afrova akoma më shumë atit. Po, dhe, që... dhe unë dave pas i arsye. Unë nuk unë dava unë. Sepse ndryshoj Romea. Nuk të shumë, Okej, do doja të pyesja pak edhe Fationin. Fation, si e shikon këtë situatën me qënë se të përmënde dhe emrin? Atëherë, unë situatën e kam parë që në fillim që ata kam pas diçka vërtet. Në momentin që Heidi, dele preferuar dhe banorët brënda, dalin me dyshime që i thonë herë pas here që Heidi është më e fort, Heidi është më e fort, Romeo deri diku aty besoi shumë fort që mendoj si lojtar, jo si njeri që ka ndjenja, dhe e pa që kjo gjë po e fuste domethënë në një farë forme po ndikonte për keq me Romeo, dhe besoj që në çdo lloj forme, në çdo lloj situate. Nëse do më duhet do rija me këtë gocën, s'do ndash. Te lutem valla, ta mbaroj ta kuptosh Thelbin, se do jap një arsye pse e mendoj kështu. Edhe në atë momente vetëm gjeni një arsye. Tani është shumë normale për një muaj si mund të krijosh besim, ka një vit lidhje dhe s'kam besim. Ti aty duhet të japësh më shumë partnerit ose partnerës që të besojë, të japësh të ta shpjegosh, të japësh situata që ta shpjegosh. Është shumë normale mos kesh besim. Është shumë normale. Dhe unë besoj që ky në këtë moment Romeo e ka parë disi veten inferior dhe ka ardhur komplet gjëja që është tërhequr na Heidi. Dhe për një arsye tjetër, Romeo e thot shpesh që unë e dua të vajzën. Ne na ndodh jashtë që duam dikë, jemi të ndarë për arsye shumë allore, jo për besim, se besimi është shumë normale, mos gjesh besim. Besimi krijohet, të lutem. Për shumë gjëra mallore që janë shumë të vështira dhe futemi në Instagram me falso, me kushurinë e saj, me shokët e saj, ku është ajo dhe vemi rast, gjoja rastësisht për ta parë atë, për t'u pajtuar. Këta janë në një shtëpi bashkë, ai thotë që e do shumë atë Heidin dhe ndërkohë thotë unë nuk dua të ndajmë aty se ti s'ke besim, por shumë normale, ti bëhet këtë besim ajo vajza. Ky momenti tani të dyve më duket sikur halli më i madh që kanë është se nga kjo ndarje kush do ta marrë faturën? Kush do dali më keq në publikun? Sa ori pra kush do dali viktima? Ky ishte shqetësimi i të dyve. Ndërkohë që shqetësohen në fakt çai ka bë shtëpia Sarës edhe Bardi dhe Meritoni dhe Ilnisës, Romeo dhe Edis janë përmend kur me thënë drejtën tani. Gazi, të kam dëgjuar në një intervist që ke dhënë, kush është si pas teje në këto momente i sinqerti për ty? Unë, ju përshëndesi, unë nga jo që kam vërre dhe kam studiuar shumë mirë, do thënë, po kjo është mendimim, nuk jap mendim të komplikuar, do thënë. Dhe nga brënda, unë gjithmonë kam pas besim ke, në kundërshtim e Fationit, kam pas besim ke Romeo. Nuk thash kam pas besim, nuk thash s'kam pas. Një sekund. Por, atë që kam vërre që është lojtare e fort, por nuk ka lidhje fare me lidhjen dhe nuk e di a kuptohet brënda apo s'kuptohet, është Heidi e cila do vetëm një loj ndarje. Asi loj tjetër ndarje vetëm që ajo tjetë viktima në këtë mes. Në qofë se është viktima, ajo nuk e pranon ndarjen. Do shkojt gjithmonë drejt kësaj lloj ndarje që ajo të dali shumë e fituar nga kjo ndarje. Kuptova, Heidi, si përgjigjesh kësaj? Jo.
Shiko, edhe unë jam psikiatër këtu më gati, nuk dua të trajtoj kështu kur, asnjëherë. Ja, pa fjalë, vetëm që e kam njësh me i mqef emocionet. Nuk di çfarë të them, është pak jo, nuk më intereson, unë e thash timen, unë kam qenë shumë keq këto ditë. Kam shkuar shumë shpesh tek ai, ai më ka larguar mua, në fakt, por edhe te Juli. Edhe te Juli çfarë? Nuk dua të dëgjoj. I ke thënë Juli që do shumë të trajtohet fare kështu ajo goca, nëse unë dua të flas. Nuk dua të trajtohet fare kështu, Heidi, unë nuk e shikoj me këtë sy fare. Nuk besoj kur, asnjëherë, asnjëherë që Heidi po pret tani që të bëj viktimën, asnjëherë nuk e besoj këtë gjë. Po pse kur erdhi ai droni me Hero, erdhi direkt tek ty? Ha? Ku se erdhi një dron me Hero sot? Apo ishte rastësi thua? Po, erdhi dhe ku? Erdhi direkt Heidi te mua? Po. Kur? Po pse mos të vijë, çfarë keqë ka? Ishim aty. Jo, ti je pyes po. Patjetër që të vi, le të vi. Por çfarë analiza s'po bëni, mi thoni dhe mua, më hapni sy dorë, se ndoshta po e shik vetë të shoh Harper. Nëse ti Romeo dëgjon, atëre nuk ka nevojë. Kapi, kapi. Romeo, Romeo, kapi Ronin Romeo. E kapi Ronin, e kap. Ata korrigjoj pak Harperin, lutem Harper. Atëre, Arbrin, çfarë do të dëgjosh Arbrin? Jo, vetëm ti them diçka. Arbrit edhe te Juli, po Arbrit, edhe tha edhe te Juli. Apo jo? Po pra që ka folur Heidi me ty. Po, Heidi, Heidi qur ka hyrë në këtë shtëpi, ka folur shumë shpesh me mua për shumë gjëra. Qeshim, lozim, por në këtë rast po nuk ishte ironi, pra ishte e vërtet. Apo ishte ironike? Jo, ishte, jo, mos ishte. Ishte e vërtet, pra. Pa, ja, ja kuptova. Po pse e merr si spont? Edhe buzëqeshjen në. O Juli, jo çdo gjë, jo çdo gjë është spont. Juli dhe pik. Po jo, jo çdo gjë është spont. Më intereson fare dhe intereson dëgjoj mua. Po jam fare me mendimet e tuaja. Po je lojtar ti. Te Juli, tani mos u bëj hipokrit se nëse thua lart të poshtë që dua të fitoj këtë format dhe pastaj thua që nuk më intereson kjo. Jo, jo, s'më intereson gjë tjetër. Çfarë budalliku është ky? Nuk më intereson. Nuk intereson se çfarë çfarë ka me lidhje. E marr vesh, e marr vesh. Po prandaj kjo s'të intereson. Po mos më keq interpreto atje se s'është kjo që thash. Vrije së burr. Tha i sekondo Ledion. Nuk më intereson thash çfarë bëj me lidhjen e tyre. Meqense Romeo e shef si lojtar dhe s'ka besim, Francesca e shef si intrigante dhe s'ka besim, unë se shof kështu, është e thjesht. Kaq. Dakor, dakor, dakor. Do keni kohë ta konsumoni me njëri tjetrin edhe në vazhdim. Ndërkohë, zonë këtë gjë. Si mendon nga misioni si Francesca? Po ju pra duhet ta them. Si mendon nga misioni? Si mos ta them, mos kanë të drejtë, mos kanë besim te ka çpuket i shfutet. Çpuket i shfutet, mos çpuket i pa për pa të situatë. Duhet futet. Çku futet? Për çfarë futet? I pa, për çfarë i pa? Këto i pa. Se je i pa, do ti futet. Po gjithaj put, gjithaj put. Po ne ka pas marrëdhënie para tema të vajzë. Para te. Edhe për çfarë? Hapni pak gjithë me shtet. Po bëjmë bisedë. Po bëjmë bisedë. Çfarë bisedë sa? Po çfarë ishte? Çfarë bisedë? Ai ishte aty mbrapa. Çfarë bisedë sa? Ai ishte aty mbrapa. Po pse se te ja gjën para se vinda. Si se thash, po isha aty. Më te prit se do vidi ajo. Atë mua bete ke bërë për para se unë të vija. Edhe qa, ja thash asaj që më një. Po ishim gjithë, mëse, s'ka me tur për të thash. Po jap drejtarë. Edhe qa një dhe ka? Po jap drejtarë. Po qa një dhe ka, më? Po jap drejtarë, brito, ti qa kje? Por e ty ta kam thonë që i fillim, po jap drejtarë. Ta kam thonë që i fillim. Po mos mu bë më haj variandi. Mos mu bë më haj variandi. Kaqish, kaqish, ti një diçka të bukur për t'ju treguar. E ke parë analizën ti. Nëse jeni të gjithë gati, a jeni gati njerë? Jeni gati, doni t'ja u tregoj apo jo? Po. Sepse... Kemi bërë gjëra të bukura? Duke qënë se jemi në fundjavë, si do a, Silvi sa bukur, do t'ju qoj në Hollywood. Silvi, ti si producent, merë gjithë pjesën tjetër të banorve dhe shkojmë në Hollywood që është ke dhoma e surprizave. Qo? Ata me ndonë se kush e di, por është më mirë akoma. Hajde. Hajde. A jemi këtu? Tek dhoma e surprizave, ku do të gjeni Hollywood. Është dyqani ekskluziv i markave lider në tregun ndërkombëtar si Dolce & Gabbana, D-Square, Emporio Armani, Moschino e të tjerë.
me asistencë profesionale nga një staf i kualifikuar që do të kujdeset për outfitin tuaj deri në detaje. Ju ftojmë të bëheni pjesë edhe ju e klientelës hollywoodiane dhe të visheni bukur me këto markat që unë përmenda. Secili prej jush ka nga një dhurat. Juli, e kanë zëvëncuar atë që të morën. Çfarë? Banorët pra. A, po, ma, shtirë, ma ka zëvëncuar vetë personi dhe shpresoj të mos i fusi më duart e dollapim. Inshallah, inshallah. Uroj, uroj. Sepse pastaj loja me rrobat e trupit nuk i dihet ku shkone. Po ja i ke dhe aty, i ke kështu Versace, Meduza, ku di. Priti shovi mirë, prit. Aman të kitchen, se jemi dhe live. Në të tila raste ju ashtë përblefshim. Ok, mbyllim lidhjen me shtëpin, faleminderit Hollywood, për këto dhurata dhe natyrisht për këto momente gazmore, me qënë se ky njihet në një kuptim edhe si Big Brother i brekve na dueshin edhe këto. Ndërkohë, do doja të sqeroja dhe të thoja edhe me zërin tim se nuk e di rrjetet sociale do marrin dhe o gërmojnë. Shumë e rëndësishme të kuptohet fjalia që thash pak më herët për Kiara Titon, Beatrix Ramosajn, të cilat kanë qënë pjesë e këti formati. Jam duke folur gjithmonë për lojën kur trajtojmë lidhjet brënda kësaj shtëpie. Dhe naturisht në asë një lojë forme, ka shi dy zonjave zonjushave që përmënda, të cilat i dua shumë edhe i përshëndes dhe i put nga studio. E shumë e rëndësishme të kuptuat pse, sepse në rastin e Luizit dhe Donaldit, edhe Kiara, të paktën, sidomos në basë rihyrjes, edhe Beatrixa bënin vetëm lojën e atyre. Ndërsa në rastin e Heidit, Heidi ka zgjedhur që jo gjithmonë të bëj lojën e Romeos, në njëherë e merë makinën vetë, ipën, i futë të dytin. Dhe mirë bërë, mos në manipulën. Jo, pa tjetër, pranda ishte krahasimi dhe për këtë duhet ta përmendja. Jemi 12 minuta mbi, por ky është Big Brother, është i paparashikueshëm, dhe ju siguroj që të tjera gjërat bukura si këto do të ndiqni pas një shkëputje shumë të shkurtër. Qëndroni aty. Si jeni me këto getat? Getat, s'kemi na jo bërë? Nuk kemi. Po qarë thua, po direkt, direkt vajzat me muat e goma e surprizave. Hajde, Romeo, hajde, se ka dhe për ty. Hajde, ti gëzosh, Romeo? O, Romeo, po meri një palë se nuk i dijet. Meri një palë se nuk i dijet, them. Do t'i vendos në kokë. Po, po ku të duash, mo? Ato janë shumë përdorimshe. Ka për këtë shikojtë. Hajde, rivajza. Njëse, mo. Pikma e andesi altë mija, të to. Hapo, andesi. Hapo me shtrik, hapo. Hapo me shtrik. Hapo me shtrik, hejti banjë. Hapo me shtrik, hapo. I gëzoni, goca, t'i gëzonin. Hapim shtrik. Falenderit, Ledion, falenderit. Falenderit juve, falenderit juve. Mbyllim lidhjet me shtëpin. Jemi bashkë, vazhdoni të votoni, televotimi është ende i hapur në 566 nga Shqipëria dhe 550 në TN nga Kosova dhe po ashtu të gjitha mënyrat e tjera të votimi që shikoni të poshënuara të i bje këtu, tek ekrani, nga këtu, shiko. Këtu votohet, këtu votohet. E, po, duhet ta shohësh për pala e që ta bësh të mamë si që duhet. Ndërkohë, duhet të falenderoj për zemërsisht Brunes Group për kontributin e çmuar në ndërtimin dhe realizimin e shtëpisë më të famshme dhe më të bukur në Shqipëri. Brunes, Dekol dhe Lobi, falenderit për përkushtimin tuaj. Lidhemi me shtëpin.
super fitus, ja ka ndjekur lën super fitus olla ka qenë. Super lojtar. Si ndryshon pllakën ti më keq se gaz. Atëre yje toni çfarë them. Po. O yjet e bukur të Madit të zhveshur nga era që fryn Friu dhe nuk ndajt se perëndit nuk e lën. Në këto çaste, mbyllim zyrtarisht televotimin. Mos harroni, sepse vetëm pas pak do të lexoj emrat e çifteve zhvotuar në çiftet që do të vazhdojnë qëndrimin brenda shtëpisë dhe çifti më pak i votuar do të dalë në një televotim kok më kok dhe njëri prej tyre do të lërë shtëpinë të martën. Hajde. Hajde Jola. Iç. Si ndjesh? Si kok rajylli sot. Ndërrit. Sa pozitive që është Jola, ëh? Është mirë. Ndonjë ua ndrove. O Jola, po i nisës i bëre në një dhuratë për ditë lindje moj. Desha ti prisja tortën për te shakave, po nuk pata mundësi. Se apo nga që i preve halvën edhe me atë rast i presim të tortën. Nuk e di që dia më e madhe thon zgjat 3 ditë. Jo në Shqipëri me kohët që kanë ardhur edhe 3 orë, as 3 ditë nuk presin më. Jo për te shakave ka muruar edhe. Po, po, e di që keni folur disi. Inisa, a ke marrë në një dhuratë apo jo? A ke marrë dhuratë, moj? Jo, dhuratë nuk ka marrë, Oledion. Atere, shiko, do të flasi njëra dhe do të bëj urimin e ditëlindje së uroj ta presësht i dhuratë. Të dua, edhe 100. Edhe 100. E marrë, më mungon shumë. Shfat, shfat. Më mungon shumë, Eri. Dhe mua. Të kam në mend, shapkat e tua i mbaj te krevati. I ke haruar. Mbaj diçka tjetër. Moj, Nisa, po Asmodeusin e ke parë, ka qenë këto kohë, apo ka ikur bashkë me Merin? Si, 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 fantastik. Asmodeusi, vazhdojnë, aty është. Këtu është, gjithë kanë. Iku, po na i la këtë të mirë. Eja me mua të doma e rëfimeve, Nisa. Ajdi, Nisa, Nisa. Moj të në kaj. O Ilnisa, Ilnisa. Jo Ilnisa, po Lilnisa. Hej. Oj. Qështë të them? 56 dita të brënda hyre e dyta. E dyta dhe më duket sikur nuk e di domethën. Po jetoj një jetë që asë kisha imagjinuar ndonjëherë se do ndodhte. Një emocion i vazhdueshëm që rritet, që bie, që rrezohem, që ngrihem prapë, që çaj, që dua, që inatosem, nuk di. Film. Bukur? Do të thoja që shumë bukur, jo bukur. I vështirë, por shumë i bukur. Okej. Okay. Jam shumë i lumtur që ti e ke përjetuar ditën tënde të lindjes në një realitet kaq të çuditshëm por të bukur. Do doja shumë që të shikonim klipin e jetës tënde. Një jetë e cila ka njësoj si qëndrimi aty brenda në shtëpi, të mira dhe të këqija. Shohim bashkë. Unë nuk jam gati sot. Nuk kam folë kur. Për Linda unë, ishin të gjithë të bindur që i matë do të silte në jetë një djalë, i cili do të quaj Noel. Isha një fëmijë qetë që gjithë kohën vizatonte. Gjithmonë kam ndërruar një shtëpi, ta kem si që ajo që unë rrita. Kjo nevoj e madhe imja, erdi si një dhurat me emrin Anais. E cila në fakt, në jetën e saj, ka të gjithë pjestarët e familjes, por mungon figura, nuk e bëjdojtë. A
anaj se nuk e ka njohur tjetrin e saj. Martesa ime zgjati shumë pak, zisë nuk gjatë asnjë vit. Kthehem në shtëpinë e prindërve me një bebe të vogël në krah. Dhe goni dhe moza u bën me një fëmijë të tretë. Pyetja më e shpesht që mund t'i bëhet një fëmijë është, po babin ku e ke? Dhe jemi munduar të gjithë që edhe të anajzi kjo mos ndikoj. Dhe në fakt, unë nuk besoj se ndikon, sepse anajzi është një fëmijë i mrekullueshëm, me zi po pret që unë të martohem. Të gjithë agollet fisin im e di që goni jeton për Ilnizën dhe Anajsën. Thonë që kur dy njerëz zihen, si që ne zihemi shpesh, janë të njëjtë. Ndo njëherë dhe përplasë e derë, ndo njëherë dhe nuk është hapur e derë, por gjithmonë ka qënë pas asaj dere, i vetëmi që me si priste të dijonte trokitjen. Më parë se të binte pandemia, vendosa që të merja vajzën dhe të shkoja në një shtëpi, jo largë bloku të palladeve që jetojmë, për t'ja dalë vetë. Në momentin që ika, goni u prek dhe e qojnë në spital. Pa ditur unë asgjë. Duhet kemi shumë kujdes, sepse ai ka tre unaza. E ka shpirtin gjithë smeraqe për mua dhe kjo mund të bëj që të ndodhë ajo që në fakt nuk do të ndodhë kur, sepse goni po eshe vetë. Dhe goni ka përgjigjet më të mira, mendoj, të analizave nga ky Big Brother. Goni nuk e pritin mirë në fakt të hyrjen ti me këtu dhe ai nuk më fletë, nuk më fletë. Dhe unë nuk di se si më sheh dhe çfarë mendon tani që nuk jam me ta, por tani që jam këtu. Faktin që ka mozën, mendoj që edhe të ketë në një deformim në të kuptuarin e sjelljes time këtu, me të është mami. Moza ka qenë gjithmonë aty, në krahun tim. Moza ka bërë një mrekulli në rritjen e Anajsit. Në ka gjithçka që mund të them me 5 shkronja është që figurës e saj i falem. Unë kam një mision, siç është të jem mamë dhe babë, ashtu si Moza dhe Goni, të cilët kanë sakrifikuar në një mënyrë brillante për mua. Unë jam një natyrë pak e vështirë dhe i kam mërzitur shumë. Ne bëjmë gabime çdo ditë nga pak, kupton, bëjmë pa e kuptuar, bëjmë pa menduar shumë, bëjmë duke u nxituar. Ndonjëherë më fal, është pak. Por ndonjëherë më fal, është edhe shumë. Dashuria është ajo që të çon në shtëpi.
Inisa, çfarë ke mësuar më shumë për veten tënde, për jetën tënde duke qëndruar brenda shtëpisë Big Brother? Unë kam thënë shpesh sa herë që gjendem këtu në këtë dhomë të kuqe që nuk e besoja se do të kthehesha te vetja siç jam kthyer dhe nuk e di sepse jashtë kjo duket si e pamundur. Kam mësuar që është kaq e thjesht dhe të vjen në mënyrë kaq organike të jesh një njeri i mirë. Ta zbulosh brenda vetes dhe ta nxjerrësh në një mënyrë apo tjetër, ta flasësh apo ta flasësh më pak këtë njeriun e mirë, këtë njeriun e përmbajtur, këtë njeriun e duruar, këtë njeriun që tani për shembull ose që më parë nuk e ke kapur për dorë dhe tani nuk do që t'ja heqësh më dorë. Dhe kjo më erdhi këtu në këtë edicion, as nuk e prisja. Dhe jam shumë e lumtur për këtë. Jam vërtet e lumtur. Marrëdhënia me babain tënd, ka qenë një marrëdhënie e vështirë. Gjana më vazhdon të jetë përsa kohë ti thua në klip që unë nuk e di se... Nuk e di. Çfarë mendon? A i për qëndrimin tënd, për ty, edhe për Ilisën që e shikon nga ekrani, si që nuk e ka parë në një herë, 24 orë në 24. Cilat janë meraqet e tua, Ilisa? Se e shohë që sa herë që fletë për gonin ka një... Ke një breng... Ka një breng, se... Qiko, e vështira, do me thënë, janë këto dashurit e mëdhaj që janë shumë të vështira dhe ti flasë dhe ti nxjerë nga shpirti. A i është, o si që jam unë për të pika e ti e dobet, a i është për mua pika i me dobet. Dhe a i e di, kur unë e kam shumë të pamundur, më mblidhet gjithë shka në këtu, të trëndafili. Dhe nuk gëlltitem dot. Unë duaj që i tjetë krenar, e kuptoj. Duaj që ta kuptoj që gjdo dit unë jam mirë, gjdo vit bëhem më mirë, dhe që ndoshta nuk është largë ajo dit për si që ka qënë largë në këto vite, kjo definicionit mirës, që më vjenë kaq befas në jetë nga ky Big Brother. Edhe kam shumë reagonin, në fakt. E di? Shumë. Pash me rakë sa ke edhe mamin? Shumë. Kevin, Anaisin. Mami del në pension për pak ditë. Po zot, po si është ajo, ti le dion. Ajo... Vërtet? Po. Ashtu, nuk... Do me thënë, natyrisht që do vazhdoj të meret me gjëra, në me nuk e di... Oke, se... Nuk e di nëse do vazhdoj të bëj arkiviste në Akademinë e Shkencave si që bënë, po... Po për protokolaren e parë aty. Oke. Ose në base do t'i dedikohet pikturës me kotë plotë... Pikturës, po mendoj që do t'i dedikohet pikturës me kotë plotë, edhe... është në prakë qelis një ekspozite që unë duhet t'ja kuroj dhe... Dhe me zi po presë, kështu që ka gjithë kohën e botës për të më parë dhe mua këtë bërënë. Me qëra fjallat e kjo, kemi një preview të vogël të kësaj ekspozitës. Seriozisht e ke? Po nuk e kemi aty brënda në shtëpi. No, dakord. E kemi në një ambient tjetër të shtëpis dhe nëse ti do, do vish me mua dhe të shkoj të atregoj. Pa tjetër, ku dalim nga këtë? Atere, dil nga hyrja kryesore e shtëpis. Oke. Hapë derën në të majtën tënde dhe dilë ande nga hyre në natën e 13 janarit. Oke. Atere, Ilisa tëftoj që të zbresësh dhe të ndimojnë vajzat e produksionit... Dhe dion dhe njerë më falë.
të ftoj që të zbresësh, të ndihmojnë vajzat e produksionit për të futur brenda dhomës ekspozitës, e cila tregon pak nga ato që mase mund të jetë ekspozita e madhe kur ti të dalësh nga shtëpia e vllajt të madh. No, dai. Oh, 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 që unë të presë kur ti i ktheshe nga shërbimet, nga xhirimet, deri vonë, më duke shmirë, pak e shëndesh, po s'ka gjë. Pak, po s'ka gjë. Nuk ka gjë, absolutisht. Le dion më mbrëma. Zonja Moza, mirë mbrëma, aman të lutëm e këto komente të aqë, duan të atë brënda. Mirë se erdhe në Big Brother. Faleminderit shumë që zgjodhej që të vije për ditëlindjen e vajzës, edhe 100, edhe 100 edhe në dasëm. Faleminderit shumë Ledion, shumë emocionuar, tepër mirënjohës për juve, për produksionin, për vllajën e madh që na mundsoni takimet me të shtrenjtët tanë. Jam të gjithë ne që vim këtu jemi vërtet të emocionuar, por mirënjohja duhet të jetë e pafund. Unë kisha 50 ditë që së takoja Ilisën. Ilisa, fatur në dorë. Jam e drejtë. Ajo në fakt... Jo, jo, së është e fort kjo, Ledion. Si që dhe... Nuk dridhet letë. Si që dhe vure re, është një copës edhe e shtëpisë tënde. Janë... Po, libra, orendi... Ja, këtë bën produksioni juaj. E zbraz shtëpinë e sjellë këtu. Jo, jam e me fasuar. Ju kemi hapur punë, zonja Moza, në ndjeni. Dëgjo, Ilisa, mund të marrësh me vete një objekt, jo libër, po një objekt mund të marrësh me vete nëse do duash. Edhe uroj vërtet të jesh çmallur me mamin në këtë takim që sido që ofto është i shkurtër. Mami Moza, nuk e di a na dëgjuat në kohën... Të lutem. Po. Mund të paktën si nën që jam, mund të jap një këshill të vogël Ilisës në lidhje me lojën. Pa tjetër. Një këshill të vogël fare. Jo me lojën, prit një sekundë. Se a i quhet informacion nga jashtë. Jo, jo, jo për lojën, po vërtet dua ta shoh Ilisën të fortë. Okej. Dua ta shoh Ilisën që të japi ato mesazhet që ajo ditë i japi bukur. Dua ta shoh Ilisën që të flasi për atë bujkun, për atë që bariun që ka kapur malin, për atë që mje lopën dhe qohet në pesë të mëgjezi, dua ta dëgjoj Ledion, në nuk e kam dëgjuar unë, nuk e di. Dhe këtë ta them ty gjithë shqiptarve dhe Ilisës, balazi, sepse Ilisa ka shumë për të dhënë. Ilisa ka shumë për të dhënë, jo se është vajza ime, po vërtet, duhet i api ato mesajet që na bëjnë mirë të gjithëve. Më vjen mirë... Ato mesajet e këtyre njerëzve të thjeshtë. Më vjen mirë, më vjen mirë, sepse... Ledion, unë për vetë, po, po. Shiko, edhe unë mundohem, zonja Moza, po s'më dëgjojnë. Ka mesaj për të dhënë. Okej. Jo, unë e di, sepse të kam djekur Ledion që e ke bërtitur gjithmon këtë fjalë. Dhe vërtet e themë, sepse aty vërtet të rëmbena i emocionja i momenti, por gjithja më e rëndësishme, ashtu si që bëni ju jashtë, që
me mishe me shpirt punoni për këta dhe këta duhet punojnë shumë për ta bërë akoma më të vlerë këtë televizion kaq fuqishëm sa jeni ju. Këtë televizion vërtet gjen lënës në media shqiptare. Atëre, unë kam një merak, një merak që e kishte dhe i Nisa, edhe e tha edhe te klipi, që lidhet pak me, bashkëshortin tuaj, me Babi Gonin. Dhe meraku i Nisës është, a është ai më i qetë tani që e shikon i Nisën aty brënda, do me thënë, a kaca përgjigje? Që në basë si kishte kur ishte jashtë. Atere, të gjithë e urojnë i lisë në përdit lindje, vaj, babi, nëna, tezja, roni, shoqet e veta, Gjilda, Sajmira, Doneda, që vërtet i përshëndes shumë, dhe babi Goni ndihet mirë, por, kjo duhet ta bëj ende më krenar. Do me thënë e presim shumë më shumë. Dëgjon, dëgjon. Dëgjon. Juve mirë bëni që prisni më shumë, po tani duhet thënë, jeni edhe një çik me kërkesa shumë të larta, ëh? Se... Unë Ajsa i kam dhënë lirin i Nisës, ja ku është këtu, Ajsa ja kam dhënë lirin, nuk ja kam dhënë më kotë. Kam parë diçka ndryshe tek ajo, prandaj ja kam dhënë lirin. Edhe kur ka gabuar, prapë e kam mbështetur. Por gabimi për këdo duhet bëhet një mërsim i vyer, që t'ja dish rëndësinë asaj që ke humbur kur ta kapësh sërish. Dhe unë gjithmonë, Ilnisës, krahas kërkesave që kam pasur, se kjo kaçar jep, ka një potencial, ka një intelekt, është rritur mes librave, ledion, dhe këtu, si që she, libra, bojra, piktura, jo se është vajza ime, po kjo gjë është e vërtet, jo se është ime bi. Atere. Është e vërtet, por këto libra duhet i vej në shërbim, në mesazhin që përcjell tek njerëzit. Qartë. Jo të bëj ato metaforat që mund të thonë, po, por, kuptohet, dia përcjellet edhe në forma të thjeshta. Kemi tani momentin që juve duhet të përshëndeteni me njëra tjetrën, por përpara surpriza nuk mbaron pa ardhur ajo. Se... Ku është? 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 O shpirt, më të vijë unë, se zori këtu. Se do të vjerin ata. Në ke parë të vijë. Së kosh dhe në fitore. Po do më të vijë. Të të putë pak mami. O shpirt, më të vijë. Të vijë. Bun mami budalisht? Jo. Ja si? Një herë. O, shtjet. O, zoti, ma si të ndohaj më në të kova. Po? Kallë që mos e vrit mëndjen, mos e vrit mëndjen për kufjen. Anajsi, mirë mbrëma. Shumë e lumët.
të gjë po të shoh. Por fun Gjigledionit. Përshëndetje. Po përshëndetje, po ti qen kërke Alamet Zonjushe. A e ke praktikuar pianon apo jo? Po të shoh nga. E ke praktikuar pianon? Jo, praktikuar. Pianon, a e ke praktikuar? Një nga pjesët që më pëlqen dhe një nga pjesët që kam mësuar është Rush E, sepse ajo është dhe vështirë, po mundohem, po... O, jeta ime që mundohem, ime të duar. Po ti, dhe shkush dhe në finale, kështë që unë deri atër dhe të kemë mësuar. Talisht i? Po. O, jeta ime, o, gëtë i madhe, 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 o, gëtë i madhe. O Ledion, s'na bërë e Ledion. E di, e di. S'ma bërë e mërë Ledion, s'ma bërë e mërë vëllaj ma. Edhe që s'ma e kiqa është që do më duhet ju ndaj tani. Po shqipa tjetë, Ledion. Po zota. Disha. Barova, barova. Barova, më të mirë. Po zë dhe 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 Ledion. Anais, faleminderit shumë ty. Zonja Moza, faleminderit. Me djoj, betime dhe dua të angjurë një fjali vërtet për ty, që unë e ndjej dhe e them, je artist në atë që ka transmiton, ti e di që është artisti, i kalon kufit e zakon. Faleminderit shumë. Me djoj të reshë. Faleminderit shumë, ju përqafoj të dyja dhe... Elisa, më duhet të kthesh në shtëpi, e di që është shumë e vështirë, po më duhet të kthesh. Zonja Moza, juve prisni aty. Të uroj më të mirë, në? Baj këtë? Vazhdo këshu. Klime këtë, sa të vim. Mirë, këtë. Ua, e në më. E dhe një. I love you. I love you. Okej, ndërkosh... Ore, ju... Ty nuk dua të të them qëfar do t'i thuash Renes, sepse... Renea do më thot mua? Renea do të thot ty diçka. Wow! Nëse regjia e ka gati, do kesh mundësin që ta shohësh në monitorin e madhë për balë. E shojmë bashkë. E dashur mama, doja të të shkruaj një letër për të shprehur të gjitha falënderimet e mia dhe ku ka vend më të mirë se në një emision që dëgjohet nga gjithë Shqipëria. Dua të të falenderoj që kur ndave nga babai im, nuk më fole kur keq për të, që të ruaje paqen dhe marrëdhënien time me të. Dua të të falenderoj që për shkak të presionit që unë kisha në shkollë në Shqipëri, ti lë punën, familjen dhe shoqërinë për të më shpëtuar mua nga dhuna psikologjike. Dua të të falenderoj që kur erdhëm në Amerikë në fillimet tona, ti kishe dy punë, unë nuk shikoj aty tërë ditën, dhe lekët nuk na dilnin, por ti kur nuk e shpreh këtë gjë dhe unë nuk e kam thirrur kur atë problem. Dua të të falenderoj që nuk e shpreh kur mërzinë tënde, siç nuk e the që ditën që u bë ajo hallë në atë shtëpi, ishte përfjetori gjyshi tim dhe babai tënd. Dua të të falenderoj që më futë në punë që 14 vjeç dhe s'nuk kërkove kur asnjë lek. Dua të të falenderoj për të gjitha analizat dhe shpjegimet e përditshme dhe me orë të tëra për perspektivën tënde inspiruese të jetës. Dua të të falenderoj që në momentet që unë kam dashur të hakmerrem, ti më ke shpjeguar se nuk është zgjedhja e duhur. Dua të të falenderoj që ke për të dyja rolet e prindërve për mua. Dua të më falësh për të gjitha netët që kam ikur dhe kam fikur telefonin, pa të thënë se ku dhe me kë jam.
Dua të më falësh që kam menduar se dikush tjetër më ka dashur më shumë se ty. Dua të më falësh që kam marrë valizhet dhe kam ikur nga shtëpia në nerva e sipër. Dhe gjithashtu dua të të falenderoj që më do në një mënyrë që unë nuk do mundem kur të të dua. Faleminderit që më ke rritur të lirë dhe tani falënderimet nuk mbarojnë kur, edhe të gjitha pislliqet që unë kam bërë nuk do t'i nxjerrë në televizor, por besoj që e kupton dhe e di që të dua shumë. Të pash të qaje, edhe qafa dhe unë bashkë me ty, po mua më zgjatë një 3 ore gjysëm të qara, se jam pak njëri emocional, pavarësisht se nuk duken. Kështu nga televizori më duket sikur i ke humbur ca kile, kështu që urime, dhe doja dhe të shtoja që të dua shumë, na kanë rritur qeran, po e rregullova. Lepion, që të temu, një atë qëfar kam kryuar? E të mërshme. Do me thënë, ato që unë i them të gjithë ditën, urdhëro pas qyrimi. Shiko, unë të them që Rene në dua edhe më shumë se vetja ime, besoj që është të tepërt. Sepse në qofë se këta kanë 5-6 ditë dhe në një farë mënyre i admiroj për forcën që kanë që të mos flasin për fëmijët e tyre, unë mendoj që në 24 orë, 23 flas vetëm për Renen. Sigurisht ajo është një tashmë një zonjush, është e rritur, pa tjetër që çdo fëmijë ka gjithë jetës nevojë për prindin e vetë, po... Unë jam krenare për atë që ajo është sot edhe shpresoj që të ketë shumë gëzime në jetën e saj, të ketë shëndet, edhe t'i plotësoj e nëndrat e saj ashtu si ajo i do. Okej. Faleminderit shumë për këto emocione fantastike që na lajmë në këto momente të gjithë ju dhe do doja t'ju thoja që është momenti tani të gjeni kush ka biletat e fatit Lori Cafe dhe t'i mbani me vete, sepse pas pak do t'ju zbuloj diçka që lidhet me to. Okej? Mbyllim lidhen me shtëpin. Ja të kërkëthehemi. Dhe është momenti tani për të ndarë me banorët një lajmërim shumë të rëndësishëm i cili ka lidhje me biletat e fatit të Lori Cafes. Shkojmë në shtëpi. Mënova gocën. Hej, yje, jam sërish me ju. Atëre, ju kërkova për para se të ndaheshim që të merrnit biletat e fatit të gjithë ju. Jo të gjithë, po një pjesë e mirë prej jush kanë biletat e fatit të Lori Cafes. Me idenë që nëse publiku zgjedhë që t'ju largoj nga shtëpia, një mundësi e dytë jepet për kanë ngelur tani edhe dy bileta vajtje ardhje. I keni të gjithë biletat? Okej. Pa bileta momentalisht në të shtëpi janë Ilnisa, Julia, Silvi, Francesca, Sara dhe Jetmiri. Kujtoj që Ilnisa nuk e ka biletën e fatit, sepse për një sfidë që vllai i madh dha në premierën e tij, Rikja vendosi që të mos t'i jepte biletë fati vetëm Ilnisës. Ndërkohë, Eriola e ka djegur tashmë biletën e saj të fatit. Vllai i madh vendos sonte t'ju vërë përpara një sfide juve që nuk keni një shans të dytë për të kthyer brenda shtëpisë së vllait të madh. Do doja të vinin me mua jashtë, pikërisht juve që nuk keni bilet fati jashtë në oborr. Me këto fustane çfarë sfide do bëjmë ne moj? Eriola, ti e ke djegur biletën, nuk ka më për ty. Aq më zemër sa bileta do ti. Ti e bërë e kështu si vajtje ardhje. Një herë bi daci në kokë. Wow! Që është kjo? Me qënë se jemi në periud ditë lindjeje,
ju kemi sjell jo një, por 6 torta. Atëre, vendosuni te tavolina me kurriz nga pishina, secili përpara një torte. Okay? Dhe ideja është një tort një person, një tort një person. Si si le dion? Atëre, përpara një njeriu duhet të jetë një tort. Ka vend mjaftueshëm për të gjithë. Okay. Ideja është kjo. Brenda një kohe shumë të shkurtër, kush ha më shumë tort ditëlindjeje, është shumë e mirë, është si ajo me krem veze që hanin dikur. Kështu që jam i bindur që ju ka marr malli. Kush ha më shumë tort, pra kush ka më shumë tort të konsumuar, do të jetë fituesi i kësaj sfidës. Kushti është, jo, që nuk duhet të përdorni duart. Jo, Ledion! Tani, shiko, kjo është një gjë që bëhet për qef, do keni mundësin të regulojni prapë, mos e vrisni mendjen, është një gjë që pasi qam të gjithë së bashku, duhet të qeshim të gjithë së bashku, okej? Okay? Hajde, Silvi. Jeni gati! Gati. A mund ta mbajmë në dorë Ledion? Jo, në dorë, a, jo, po, mund ta, jo, jo, është më mirë ashtu, të ulesh poshtë. Julia, vetëm atë, fjongon, mundohu ta kthesh mbrapa që mos të bjerë të torta që mos të pengoj. I lidha flokët. Okej, jeni gati të gjithë? Prit, një moment, duhet të jemi gati nga regjia, atëre, 3, 2, 1, koha filloj! O, zot, Silvi e mirë. Okej, Silvi. Sa për roti për një bilet, në zëmra. Faleminderit Romeo. Ju lutem, ju lutem. Atëre. Ju lutem. E kot ta them sepse pamjet flasin vet. Silvi është fituesi i sfidës. Urime, urime, urime Silvi, më vjen shumë mirë që u aplikove dhe nuk bëre si francez në këtë provë. Shkojmë në shtëpi tani sepse është moment, jo tortën do ta lëm aty. Aty e kishit ta hanit. Aty e kishit ta hanit. Atëre, Silvi, si fitues i sfidës? Ska problem, goca, se do regulojni pastaj, kako. Silvi, si fitues i sfidës, ti fiton mundësin që ti marrësh biletën e fatit Lori Cafe, kujt të duash nga ata që kanë një bilet. Okej, okay, atëre, unë... Mendohu mirë. Po, atëre unë vendos që ta marrë nga njërit prej çunave dhe vendos që ta marrë Meritonin. Atëre, Silvi vendos që ti marri biletën e fatit Meritonit. Meritoni nuk ka më bilet fati nga ky moment, atë e ka Silvi tashmë. Ja të kemi rikthyer dhe është koha tani për të zbuluar se cili mes Ledionës, Silvit, Franceskës dhe Sarës do të shkojnë kok më kok në televotim. Lidhemi me shtëpin. Nuk e them, bal. Banor, jam sërish me ju për momentin final. Presim zarfin e zi. Në televotimin në çift,
njëri prej çifteve, Silvi dhe Lediona, ose Sara dhe Francesca, do të shkojnë kok më kok në televotimin e së martës. Dhe njëri prej tyre do të lërë shtëpinë përfundimisht të martën. Publiku ka vendosur që në televotim të shkojnë Lediona dhe Silvi. Lediona dhe Silvi do të shkojnë në një televotim kok më kok. Në këto çaste do të hapim zyrtarisht televotimin. Pyetja është, kë doni të largoni? Votoni për kë doni të largoni mes Ledionës dhe Silvit. Votohet nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia, nga shumë shtetet e tjera europiane dhe po ashtu në Vodafone App dhe në votopi.topvizchannel.tv. Ndërkohë, do të shkojmë në shtëpi tani, ku po na pret vetëm Bardhi në dhomën e ndenjes, sepse kemi një komunikim për të, më mundësoni lidhjen. Hej Bardhi. Hej Ledion. Si jenë? Mirë, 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 faleminderit ti. Unë jam shumë mirë, ty të kam parë që ke qenë mirë, relativisht mirë, natyrisht, se nuk e ke mësarë aty brënda, po të kam parë aktiv, të kam parë në biseda, të vazhdushme, edhe për lojën, gjëra që jo gjithmonë i ke bërë gjatë saj periudhe. Kam parë në diskutime për strategjit, kam parë krijues me Romeo, të kam parë mirë, nuk e di se si je ti tani. Isha mirë, isha në tre ditë më të vështira në ashta pej fillimit. Edhe po më ndu isha me zavendësu. Mungisën e Sarës me diçka që une u mersha me to. Edhe besoja dojla mirë. Arsyeja sepse jemi vetëm, është për shkak të një lajmi që na ka ardhur nga familjarët e tu, të cilët na kanë informuar që mamaja jote, e cila vuan nga tensioni, këto kohët e fundit nuk ka qenë edhe aq mirë. Të kuptohemi, mama tona të një farë moshe vuajnë të gjitha nga tensioni, edhe imja e përfshirë, por nuk e di, mbase largësia, mbase mënyra se si të ka parë aty brënda, e ka trazuar disi. Qysh është nona? Nëna është mirë, do me thënë, ti, nëna ka sa vite ka që vuan nga tensione, se ka disa vite. Po, po, po. Dhe që meri lache. Ka disa vite, po. Por, si shtë thash, do me thënë, janë këto kohë të fundit, nuk e di sa kohë gjatë ke ndenjur ndë njëherë largë shpis pa e takuar ose pa folur me të. Nuk besoj se ke ndenjur ndë njëherë ka gjatë, apo jo? Kam dajtur disa herë gjatë, po jo ka shumë gjatë, sepse ata dhe jetoj në Gjermani. Po, si do që ke folur në telefon, besoj, dhe me thënë, po. Po. Pavarësi sa ajo të shikon gjatë gjithë kohës nga ekrani, por në një kuptim base nuk është e njëjta gjë, e? Jo, jo, absolutisht jo. Këtu është krejt diçka tjetër. Okej. Mirë Bardhi, më prit aty, do të kthehem tek ty pas pak. Ndërkohë, jashtë shtëpisë Big Brother është vllai i Bardhit, Petriti, i cili ka ardhur për t'i treguar për gjendjen e nënës dhe le të themi për mënyrën se si ai është parë nga familja. Hej Petrit. Si je ti? Mirë, faleminderit. Okej. Atëre,
je gati të hysh në shtëpi të takosh Bardin, apo jo? Po, gati. Bardi, besoj ti e ndjek Big Brotherin, kështu që edhe nga televizori e kupton pak a shumë ku janë gjërat. Kur të hapësh derën, do hysh në koridorin drejt, do ndjekësh rrugën dhe Bardi të pret tek dhoma e ndenjes. Okej. Okej? Bardi. Moj vetën, moj vetën. Porto. Njete. Ti shi, shonon. Ti shi. Mirësht, mirësht. Pak prej tensionit, pa mësë me rakos në bërës të sigurt. Po, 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 mësë të se. Kitë është mirë. Po, shumë mirë, po, do kës. Vesh pak që ishte e tensionit që i ka ju pak ma shumë. Qo, qo për mundën? Pe mëndon të tesioni që që ajo është puna komplet. Mëndoj o nëjësën? Jo, vla, ti për mirë, ti për mirë të lujtë në kipo neve, ti për krenor, për zëtë dhe që e këtë. Dushëm. Po të ke rritë për shëmë. O, dalë. Unë e këmë orë këtë me të kalëzu që nona nuk është në tjendjet mirë shëndetësore, për qatë për këtë punë në këmë orë këtë me të kalëzu ty. Po përbesoj që prania jote i kishtë një më shumë nënës, nëse kishe orë dhe ty. Nëna është në Kumanovë. Kutoj. Unë e veç për që të arsuje këmë orë këto. Nëse është puna kështu, unë jam... Jam gjithmonë. Te pika jam e dopta dhe nëse ma lejon produksioni, unë do vime njërë. Nëjna këtu të të pritë. Për me shku direkt të nana. Oshë spital? Po. Në Kumanovë. Oshë diqka ma keqë, apo... Dhe që kjo? Po, prej që nuk kom telefona sonë, ma nuk pëti. Kule dion? Po, Bardi. Apo më dëgjon? Dëgjoj, po. E dëgjova dhe për tritin që po të tregonte për gjendjen e nënës. Edhe njëherë, për ta sqaruar, Petrit, se duhet të jemi të qartë të gjërat që themi. Po? Nëna, si do qoftë, nuk është në një gjëndje të rënd, apo jo, pra është në shtëpi, apo jo? Më tregoti... Nona është në spital për momentin. Është në spital për momentin? Po. Okej, pra ka patur një përshkallëzim të gjëndje së saj shëndetësore dhe nuk... Gjithmon me mendimin që ishte duke u kuruar në shtëpi. Okej, por është jashtë rrezikut për jetën, në kjo është e rëndësishme. Po momentalisht unë nuk e di atë punë. Ti, Petrit, kur ke folur për herë të fundit me mamamin? Para gjysore. Po, para gjysore, është mirë. Gjendja ka qenë mirë, nuk besoj se... Është mirë, ka shumë me folur, është keta mëse me rakës për atë punë. Duhet me ordha, duhet me ordha. Duhet me ordha. Nejna, të të pritë jashtë. Okej. Atere, Petrit, do më duhet që të dalësht nga shtëpia, dhe pastaj unë do duhet të pyes Bardin për vendimin që a i do të marri. Petrit, mund të dalësht ande nga hyre, nga dera kryesore, po. Nukoj që Petriti lë shtëpin. Ledion. Bardi, jam me ty. Klute minutat janë shumë të mdoja, Ledion. Janë shumë të mdoja, unë si do qoftë për detyren që kam dhe për mënyrën se si duhen bërë gjëra, duhet të të pyes edhe njëherë. Edhe pse pyetja është retorike në këtë pik të lojës, a dëshiron që të ndërpresësh rrugtimin tëndë në Big Brother këtu? Po, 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 po. Oke, atëre të presë të vishë në studio Bardi, mund të takohesh edhe me banorët nëse ke dëshirë që janë të këdhoma e gjumit dhe mund të lësh shtëpinë në këto qaste. Mund të ikë me njerë të lukë. Nëse dëshiron, mund të ikësh me njëherë si të duash ti. Falë. Mirë, mami, dhe... Bravo, Bardi!
shkume bardhë, shkume. I du. Si që dhe e pat, Bardhi sa po la shtëpin e Big Brother për shkak të gjendje shëndetësore të mamas së ti. Një ngjarje krejt e papritur, por që mund të ndodhë. Naturisht prindrit ku janë të një farë moshe, edhe nga ajo që perceptojnë nga ekrani, mund të kenë probleme të këtij lloji. Do të ketë mundësi Bardhi që të flasë në telefon me të ëmën, që të qetësohet një çik dhe ne të kemi mundësi që të bëjmë një bisedë këtu në studio mbi këtë që ka ndodhur. Sara, ti lë shtëpinë të Martën, Bardhi të shtunën. Unë uroj shumë që mami i Bardhit jetë okay. Më duket koha pak... Atëhere, unë dua që Bardhit të bëj totalisht atë që i do zemra, edhe nëse zemra ti e ndjen që duhet jetë pranonës tani absolutisht, edhe sigurisht e ka marrë vendimin më të mirë, por... Unë jam jashtë, kam parë, kam dëgjuar, dhe nëse unë duhet jem shumë e kujdesshme me fjalët tani. Në rast se kjo situatë shkon ashtu siç unë kam menduar, unë nuk do të heshtë. Jam me ty. Në gjithmonë nëse është kjo situatë që ti thua, unë naturisht duhet të jem edhe më i kujdesshëm se ty me fjalën. Ledion, dua të jem por nuk do doja në asnjë moment që të insinuoja. Në këtë situatë sigurisht nuk është momenti absolutisht dhe duhet respektuar ajo që Bardhi është duke bërë dhe arsyeja pse Bardhi është duke e bërë. Pra ti thuaj që ti... Jo, nuk është çaka, fatjon, të lutem, fatjon. Pra ti thuaj që nëse kjo ka lidhje me mos pëlqimin e familjes së Bardhit për lidhjen tuaj. Unë nuk e di këtë gjë. Unë nuk e di këtë gjë. Po këtë për çfarë kishe pra? Kur thua nuk do hesh. Ju nuk jeni prezantuesit, kështu që është mirë. Po çfarë kishe kur thua nuk do heshtem? Kam rezervat e mia ndaj palve të treta që nuk janë familja e Bardhit. Absolutisht, unë ata i respektoj në një mënyrë të jashtëzakonshme. Që janë pjesa e menaxhimit të ti? Po. Okej. Okay. Dakord, më thonë që Bardhin e kemi në studio. E mirëpresim me një duar trokitje. Bardhin! Apate mund të fikësi? Apate mund të fikësi në telefon me nënën apo jo? Jo. Direkt të solën këtu, ha? Erdha direkt, wow. Në asnjë mënyrë nuk e kisha menduar këtë situatë kështu. Kjo është diçka krejt jashtë planit. Petriti ka udhëtuar për të ardhur në studio. Ti si do qoftë në një kuptim ishe informuar nga produksioni që gjendja e mamas tënde nuk ishte më e mira. Ne nuk e dinim që mamaja ishte në spital. Na e tha Petriti kur ishim në live me ty. Dhe natyrisht, por ki parasysh Sara është në studio. A doni të... Sara është në studio dhe po më thoshte që nuk do doja që të flisja para kohe dhe u tregua shumë e kujdesshme, por do të them në një kuptim i duket disi e dyshimt e gjitha kjo situatë, ka frikë. Jo, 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 Ledion, jo e dyshimt. Nuk do doja të flisja para kohe. Në asnjë moment nuk do doja të flisja para kohe, thjesht mënyra edhe disa rezerva sepse un kam qenë në kontakt me Jetmirin këtë kohë. Po. Pra, i duke disi e dyshimt mënyra se si është menaxhuar nga ana e menaxhimit tënd e gjithë kjo situatë. Në asnjë moment nuk ka dashur të insinuoj që kjo gjëja mund të jetë një, le themi, hiperbolizim i situatës, po ka vetëm frikën që mospëlqimi i menaxhimit tënd artistik
për lidhjen tuaj mund të ketë çuar në këtë gjën. Unë nuk e di. As ti nuk e di, do e mësosh rrugës. Por Sara thot që nëse është ashtu, do më vinte shumë keq dhe nuk do doja të heshtja, apo jo? Jo totalisht kështu, Ledion, mendoj që duhet të respektojmë situatën e Bartit dhe të lëmë atë të flasë, apo nëse është momentit të larkohet. Patjetër, nëse cilin rast. Patjetër. Pikëspore, a kemi kohë me buket bisid? Kemi. Sigurt. Unë e di që kemi, nëse... Nëse mami është mirë, sigurt. Po patjetër. Okej, jo, s'jam të mendu as pak, as një nga situatat cilat i thatë. Miqtë e mi, familje ime besoj janë dakord me çdo gjë që kam vendosur unë, kështu që. Okej. Okay. Unë jam i bindur që kjo situatë do të sqarohet rrugës. Nuk do doja në asnjë moment që rrugtimi yt në Big Brother të ndërpritej në këtë lloj mënyre, por familja është gjëja më e rëndësishme, asnjë lloj gjëje nuk ka rëndësi përpara asaj. Kështu që do kemi mundësi sërish të flasim me njëri tjetrin mbasi ti të jesh takuar me nënën, ta kesh qetësuar dhe ti kesh lënë të kuptoj që çdo gjë është okay. Patjetër, patjetër. Edhe hiç, ti se ke mendjen, unë gjithashtu jam në shok. Jo, s'as po dëgjoj sakt çka po thua. Eksakt. Atëre, mund të shkosh jashtë studios, të flasësh me mamin në telefon, edhe ne do të jemi këtu pastaj për të folur më gjatë në episodet që ndjekim për kundër që thua. Edhe një zonë zotrim për Bardhin. Faleminderit. Mund të dalësh nga Johana aty, drejt aty. Ndërkohë, unë nuk po kuptoj më asgjë, uroj vetëm në këtë pikë që mami i Bardhit të jetë shëndoshe mirë dhe të mos ketë asnjë ngarkesë të gjërave të cilat sidoqoftë janë shkruar gjatë këtyre ditëve nëpër faqe të ndryshme online, nëpër komente. Por... Për shembull, unë kujtoj në nisje të javës, një nga gjërat që ishte bërë, që është diskutuar dhe që kishte bërë përshtypje, ishte fakti që nga faqja zyrtare e Instagramit të Bardhit, që menaxhohet nga menaxhimi i artistik, ishin fshirë të gjitha postimet që ishin me Sarën, gjë që tingëllonte disi e çuditshme, përsa kohë Bardhi vazhdonte që t'i jepte mesazhe Sarës edhe mbas largimit të saj. Kështu që prandaj Sara me të drejtë them u tregua shumë e kujdesshme, por me të drejtë mund ta çoj mendja dhe aty. Sigurisht, tani u krijua një situatë pak konfuze, po i vllai vet nuk është palë tret. Po, në rregull. I vllai vet merr përsipër të vinë program për të shfaqë një shqetësim për nënën e tyre, që kur bëhet fjalë për nënën, të rrethohen syt. Edhe sigurisht që vendimi i tij është që të marrë vesh sa më shpejt si është nëna. Patjetër. Nëna e tij. Tani këto situatat për tek saj menaxhimi, edhe në këtë rast që shpresojnë në këtë rast që të kenë gënyrë që nëna të jetë mirë me shëndet. Por edhe nëse e bardh do ishte. Exact. Por edhe nëse kanë gënyrë në qafë paçin veten se këta janë njerëz me fytyrë, Shqipëria, shqiptarët, ne jemi vend i vogël, gjërat merren vesh. Nuk kanë ngelë gjë pa u marr vesh. Uroj një herë që nëna të jetë mirë, uroj që të jetë gënjeshtër dhe pastaj gjërat e tjera besoj na i seron Sara si çta do jo them unë. Absolutisht uroj që nëna e Bardhit jetë sa më mirë, vjen shumë keq që ndërpritet rrugtimi i Bardhit sepse realisht mendoja që ishte pretendent për finalen, e shija që po përmirësoi dita ditës dhe gjitha këto aludime të fakt nga pas më duken disi çuditshme për vetë faktin që nëse si ka pëlqyer Sara, apo marrëdhënia e tij me Sarën kanë patur gjithë shansin teksa ata ishin bashkë. Tani që Sara është jashtë, pse t'ja ndërpresësh rrugtimin Bardhit teksa ai është vetëm? Domethënë, më ngrihen akoma më shumë pikë pyetje, kështu që megjithatë, siç e the Ledion, është një gënjeshtër e Bardhit përpara smundjes së nënës dhe shëndetit së saj, po urojmë të gjithë që jo, domethënë në asnjë moment nuk do mendoja që mund të shkonte djallëzia njerëzore sa të përdorej një smundje njeriu shumë të afërt për diçka të tillë, do të thënë do ishte absurde. Megjithatë, nuk e tham ne, e tha ajo. Jo, për këtë pra po them. Shiko, me thënë drejtën tash se edhe ajo u tregua shumë e kujdesshme, po që është diçka që mund të shkojë në mendje në momentin që ke qenë ngarkuar gjatë këtyre 3-4 ditëve jashtë në komunikim me është i vllai. Nuk jam palë të treta, është i vllai vet. Në qovë se i vlaj vetë ka marrë përsipër që të sajoj gjithë të historinë, ka marrë në qa vlajnë e vetë.
Atere, un nuk do dua të insinuoj më, po ki parasysh një gjë që nga këto dokumentaret e VIP-ave që kemi parë, janë antarët e familjes ata që kanë shkatruar Britney Spears apo Whitney Houston apo nuk do dua të them asgjë me këtë, po që do të thënë nuk mund ta shohim kaq bardhë dhe zi sa është vllai apo është babai apo të them vetëm një gjë, deri tani, edhe kur hyri e motra Bardhit, edhe në të gjitha gjërat që ai ka thënë për shumë situata aty, Bardhi më është dukur një djalë shumë i vendosur dhe shumë i qartë për vendimet që merrte vetë. Dhe këtë e artikulon të qartë asaj që nëse unë them që jam, nëse unë them po, askush duhet ta vënë në diskutim dhe i referoj pikërisht njerëzve të tij. Patjetër, e tha edhe këtu në studio që çfarë është zgjedhja jonë, është zgjedhja jonë. Se ata do marrin një vendim që si të, që do i takonte vetëm Bardhit për ta. Në të gjitha këto urojmë shumë që mami Bardhi të jetë shëndoshë mirë, kjo ka rëndësi gjithë të tjerat, pastaj do i sqarojmë rrugës. Nëse e kanë stisur, sidomos me shëndetin e nënës, Turp TV. Turp TV. Po prap 3 ditë do zgjasit ajo. Po prap se prap turp, se ka shumë njerëz, domethënë, unë jam një prej tyre që kemi vujt me nëna tona, kupton. Nuk e kuptoj se si mund të shkojë ndërmend që të insinuojnë situata të tilla. Se di, po Fatjon. Atëherë, unë kam fol dhe me menaxherin e Bardhit për situatën në përgjithësi, sepse u bë edhe portale që doli që kishte fshirë fotot. Menaxheri i Bardhit i ka fshirë më para, do i ka fshirë për çështje sepse Sara me Bardhit nxiheshin shpesh dhe donte të ishte neutral si me familjen e vet. Nuk besoj tani se mbetet vend për familjen, për nënën e Bardhit të bëhet ky lloj skandali, ky lloj gjë dhe jam besoj që kjo është e sigurt që kanë ardhur dhe erdhi vet vllai vet. Nuk mund të vi ta fusi menaxherit dhe të thoj atë. Sara bëri gabim që holli një hipotezë të gjithë se tani merren njerëzit me menaxherin apo me nënën e Bardhit. Unë i roj me shpirt nënën e Bardhit të bëhet mirë, por nuk është vendi dhe gjëja për të folur për këtë gjë. Ai ka qenë gjithmonë neutral për sa i përket kësaj gjë, çështjes, sepse dashurinë e di vet Bardhi, nuk e di as menaxheri, as familja, as gjë, e zgjedh vet ai. Unë jam shumë i sigurt për këtë gjë që përderisa ka ardhur vllai i Bardhit, ai dukesh në fytyrë që ishte i prerë dhe tha shumë të qartë me vetdijen e plot, unë besoj që nënën e Bardhit nuk është mirë, po ta shpresoj me shpirt, t'i urojmë shëndet të plot dhe të ketë. Edhe diçka tjetër, u po bëjnë shumë rastësira dhe unë mendoj që jo çdo gjë është kaq rastësi. 3 ditë pas daljes së Sarës, të dali dhe Bardhi më duket pak e tepruar. Megjithatë, urojmë një shëndet të mirë për nënën. Do dilte Bardhi. Për nënën e Bardhit. Kjo është për një inside story, nuk është shumë e çuditshme që për 3 ditë që doli Sara u bë gjithë kjo. Megjithatë, unë uroj shëndet. Por me sa duket ka edhe diçka tjetër përveç kësaj që është ndoshta në një prapaskenj që do ta marrësh. Ledion, familja është e shenjtë. Nuk e di. Dhe ti urojmë shëndet të plot. Absolutisht kjo është e rëndësishme, shëndeti mbi të gjitha, të tjerat rregullohen. Tani ikim dhe shkojmë tek arena e supersportit. Ha, kush na pret atje? A kush ju pret atje, mor Juli, kush ju pret atje? Një femër besoj do jetë. A pa pa kush ju pret? E di që do të kënaqeni shumë, po shumë fare sonte. Hadi, hadi. Sepse keni një darkë e cila mundësohet nga Artur, rjeti e restorantëve Artur që mund të gjeni në Tiranë, Dërmi dhe në Durrës dhe që ndërtuar shijen dhe cilësinë me në krye vetë mjeshtrin e kuzhinës zotin Artur i cili është një nga shefat e parë që solli revolucion në këtë fushë. Ja te kë është Fifi. Hello. Mikrofoni është i tërë i yt i Fif. O ne t'jon para se me fillu këty në Sjau Maka. U friksun, u friksun. Mos harroni, pak orë më vonë, diku ke 11 orë, pak më vonë, vjen nga kjo studio Big Brother Fan Club me Engjina Sufin. Ndërkohë që ne do të takohemi të martën orë 21, mos harroni të votoni kë doni të largoni, njërin mes Ledionës ose Silvit, dhe për të mbyllur, Konfuci ka thënë, nëse e urren dikë, ai ka fituar. Natën e mirë, paçi fat.